Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në A2CNN në Dita Jonë, jemi sërish në një tjetër takim në një tjetër javë për të qëndruar së bashku dhe unë jam Aulona Minga, bashkë me mua Blendi Sani. Me që keni ardhur në program, sot është data 18 shkurt, ju mirëpresim gjithë në këtë javë të re dhe duam që t'ju mbajmë të informuar, por edhe të argëtuar, pse jo, edhe gjithashtu në temat më të dobishme të kohës në cilën jemi sot në Dita Jonë. Kështu që se kemi pak në mix teknologji, politik. Patjetër, sidomos politik sot, apo aq më tepër mbas një fundjavë të ngarkuar në ekranin e televizionit ton, ku ditën e shtunë pat transmetoi një maraton dhe të informacionesh në lidhje me protestën e opozitës, por njëkohësisht edhe ditën e diel patëm lidhje live nga Kosova me për përfitorin e pavarësisë. Pra kishte ka qenë një ditë një fundjavë ngjeshur për televizionin ton. Leo që ti bëjmë nga ana jon, si Dita Jonë, komplimenta të gjithë kolegëve tanë, cilët e menaxhuan në mënyrë të shkëlqyer. Atyre në ekran, atyre në studio, atyre jashtë studiove dhe atyre pas gjithë teknologjisë që e bën të mundur, kështu që të gjithë shumë profesionist. Mirë, po për çfarë do të flasim sot në Dita Jonë? Ju prezantoj me tema të cilat do të diskutojmë në emisionin e sot. Një ditë pas protestës para kryeministrisë, zoti Lulzim Basha ka folur për djegjen e mandateve të demokratëve. Kryeu i Partisë Demokratike deklaroi se ky është vetëm fillimi. Qeveria Rama, sipas tij, nuk përfaqëson vullnetin e qytetarëve e për të folur më shumë për zhvillimin e PD dhe se çfarë do të ndodhi më tej me protestën, do të jetë sot me ne Ervin Saliani, deputeti i PD-s. Kemi gjithashtu dhe hashtag me Gerontaçin sot, do të prekim temën e arsimit online. Tani nuk është më nevojshme të u thosh për të marrë një arsim të klasit parë. Geri do të na tregojë se si kompanitë teknologjike do të ndryshojnë të ardhmen e edukimit. Pra, mjafton që të klikosh, të fusësh të dhënat, natyrisht nuk është kaq e thjeshtë, do ta kuptojmë se si funksionon në fakt një Geri. Edhe merr një diplomë e cila me sa dukesh është me të vërtet pa aq e vlefshme sa si kundër të ndjekësh edhe bankat e universitetit. Do të mësojmë diçka më shumë gjatë emisionit. Shumë mirë. Dhe më tutje për të bërë një parashikim të ngjarjeve politike që pritet të sjellë kjo javë e re, ne do të kemi këtu në studio edhe producenten e A2CNN Merita Hakla, e cila do ta ndihmojë që të shohim më qartë se sa pritet e çfarë pritet të ndodhë. Pra natyrisht do të flasim për politikën sot, do të jetë një segment pak a shumë i zgjeruar, sepse e tillë është situata dhe nuk mund të shmangemi dot. Por le të kthehemi paksa mbrapa në kohë tek ajo që ne quajmë kjo datë në histori, për të mësuar se cilat janë ngjarjet më të rëndësishme që lidhen me datën 18 shkurt. Okej. Nisim me të parën është nga viti 1129, Jeruzalemi ra në duart e perandorit Frederik i II i perandorisë së shenjtë romake. Por po, natyrisht. Do të jeni sërish në këtë datë në vitin 1887, perandori austriak Jozef II ndalon punësimin e fëmijëve në moshën 8 vjeç. Ja ku e shikojmë edhe këtë perandor i cili mori pikërisht iniciativë që natyrisht ka qenë për tu duar mbushi 8 vjeç javën e kaluar, do të ishte koha kur ai do të fillonte punë. Ose me standardin e ri që vori Frederiku i II. 1828, më shumë se 100 anije shkatrohen nga një stuhi e fuqishme që ndodh në Gibraltar. Mirë, do të shkojmë në po të njëjtën datë në vitin 1861 në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jefferson Davis bën betimin si president i Konfederatës në Montgomery, Alabama. Afërsisht 2 javë më vonë, 4 mars, Abraham Lincoln do të përrohej si president i Bashkimit. Amerika po i afroi pra një lufte të përgjakshme civile. Pra pikërisht me këtë lidhet edhe kjo datë në histori. 1861, Vittorio Emanuele bëhet mbreti i Italisë në këtë datë. Një fotografi e tij me ato mustaqet e famshme. Megjithatë, ecim më tej, arabët në vitin 1879 marrin peng kryeministrin egjiptian Nubar Pasha dhe më pas e lirojnë. I pari kryeministri i Egjiptit modern ishte me preardhje armene. Pa mbushur 18 vjeç, Nubari la Stambollin dhe shkoi në Egjipt, ku filloi dhe karrierën si sekretar i sundimtarit shqiptar. 1884 ishte koha kur generali Charles Gordon arrin në Khartoum të Sudanit për të mbrojtur qytetin nga rebelët. Një vit më pas, ai vritet i rrethuar prej tyre. Gordon ishte i famshëm si ushtarak dhe administrator. Ai kishte luftuar në mbar botën, i njohur si Gordon Pasha, Gordon i Khartoumit dhe Gordon Kinezi, gjithashtu. Shumë pseudonime.
Mirë, do të ecim më tej në vitin 1985 botohet romani Aventurat e Huckleberry Finn nga Mark Twain, njëra ndër veprat më të rëndësishme të këtij autori të shuar amerikan. 1900 ishte viti kur formohet ekipi i futbollit Ajax i Amsterdamit. Historikisht, Ajaxi është klubi më i suksesshëm në Hollandë dhe njëri ndër 3 klubet që kanë bizotruar futbollin holandez ndër vite. Në vitin 1929 jepen çmimet e para Oscar për arritje në kinematografi. Çmimet e Akademisë morën emrin Oscar, kur njëra nga fitueset u shpreh se statuja i ngjante xhaxhait të saj Oscar. Pra ky është arsyeja që pse. Në fakt e kisha bërë shpesh të pyetje pse kanë këtë emër, Është vërtet. Çmimet Oscar. Ajo e para, me sa duhet kishte një xhaxha që ishte një xhaxha i qeros dhe për të arsye tha kur e pa atë statujën ashtu, janë si xhaxhaim Oscar. Po mirë, ja, në kujtim të xhaxhait. 1979 është viti kur në shkretëtirën e Saharas bie të borë. Fenomeni është tepër i rrallë, ndaj edhe u bë pjesë e ngjarjeve që përkujtohen nga viti 1971. Do të ngelemi natyrisht në këtë datë, por do të shkojmë në vitin 2001, ku agenti i FBI-t Robert Hansen arrestohet për spionazh për sovjetikët. Agenti dyfisht e pranoi fajin, duke shmangur kështu dënimin me vdekje. Ai dënua me burgim të përjetshëm. 2001 ishte viti kur Dale Earnhardt Jr. vdiq në xhiron e fundit të garës Daytona 500, garë e cila u fitua më pas nga Michael Waltrip. Earnhardt Jr. që garonte gjithashtu doli i dyti në garën ku i jati humbi jetën. Në vitin 2008, në këtë ditë, Afganistani, Kosta Rika, Britania e Madhe, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Shqipëria, Turqia, Tajvani, si dhe organizata e OIC, e njohën Kosovën si shtet i pavarur, pra pikërisht në datën 18 shkurt. Një ditë pra pas shpalljes së pavarësisë. 2013 ishte viti kur diamantet me vlerën $50 milion u vodhën gjatë një grabitjeje të armatosur në aeroportin e Brukselit në Belgjik. Ishin gjitha lajmet, ishte një nga ato ngjarje spektakolare dhe grabitja me vlerën më të madhe të diamanteve, e cila tërhoqi gjithashtu vëmendjen e mbar botës. $50 milion me vlerë. Do të ndalemi paksa tek ditëlindje që shënojmë pikërisht datën e sotme në 18 shkurt, në vitin 1931. Ka lindur Toni Morrison, njëra ndër romancierët më të shuar amerikane, pra pikërisht në këtë datë ajo feston ditëlindjen. Ajo është një eseiste, redaktore dhe profesoreshe e Princeton University. Morrison ka fituar Pulitzer Prize dhe American Book Award në vitin 1988. Në vitin 1993 Morrison fitoi dhe Nobelin në letërsi. Okej, me tani një tjetër ditëlindje. 1954 ishte viti kur John Joseph Travolta, aktor dhe producent amerikan, u bë i njohur në vitet 70 dhe ja ku e kemi në njërin nga skenat e Pulp Fiction. Është ditëlindja e John Travolta. Pastaj kjo është një skenë klasike që gjithmonë bëhet mend edhe Travolta. Mirë, do të kemi një tjetër ditëlindje sot në vitin 1967, lindi dhe Roberto Baggio, një futbollist shumë i njohur italian i cili luante në sulm në disa pozicione të ndryshme. Më vonë Roberto Baggio ka shërbyer edhe si president i sektorit teknik në Federatën Italiane të Futbollit. Kuptohet, ata që janë të apasionuar mbas futbollit dhe tifozët e italianëve e kuptojnë shumë mirë se çdo të thotë të sjellësh në jetë. Edhe ti je Roberto Baggio natyrisht. Për Italinë, sidomos për tifozët e Italisë, Roberto Baggio një idhull. Mirë, ja ku jemi tani edhe në momentin e pyetjes që kemi për juve për ditën e sotme. Zonë e zotrinj, ishte një shtunë plot me ngjarje, siç mund ta keni vënë re, ne e përcollëm atë në çdo minutë dhe nga çdo këngë këtu në Dy CNN, por është diçka për cilën njerëzit kanë folur vazhdimisht. Kanë folur vazhdimisht, është bërë pjesë e ditës e fundjavës sonë, ndoshta për të kuptuar diçka më shumë se çfarë po ndodh, jo vetëm me opozitën në Shqipëri, por edhe me të ardhmen politike të vendit tonë. Prandaj dhe duam të dimë edhe opinionin tuaj pra në lidhje me këtë temë, se cili është komenti juaj për protestën e opozitës, çfarë mendoni? Na shkruani, na kanë shkruar në fakt mjaft nga ata të cilët përkrajnë, nga ata të cilët kanë edhe le të themi ato opsionet e tyre. Natyrisht do të shikojmë se si do të vazhdojë dhe si do të ecë më tej kjo protestë, e cila natyrisht do të vazhdojë ditën e njëjtë, do të mbahet pikërisht përpara edhe parlamentit ku do të ketë edhe punimet e tij. Pra, duam të dimë opinionin e Duam të dimë opinionin tuaj, prandaj dhe ne në fakt e kishim para vendosur këtë qysh kur po bënim gati këtë program ditën e premte dhe flisim, tham do të jetë
Cili është komenti juaj, pa ju shtyrë në njërën drejtim apo në tjetrin për çfarë mendimi e komenti keni mbi sa ndodhi ditën e shtunë mbi protestën e opozitës. Mund vini në faqet tona online, në Facebook dhe në Instagram për të na dhënë përgjigjet tuaja, do t'i lexojmë gjatë programit. Do t'i lexojmë gjatë programit, ndërkohë që të kujtojmë pak teleshikuesit që lidhje me këtë temë, ne presim të bashkohet me ne në studio dhe deputeti Ervin Saljani, me cilin do diskutojmë dhe do të përpiqemi në fakt të mësojmë diçka më shumë nëse mund të zbulojmë. Ai ka shpallur një sukses. Është vërtet. Ne do ta pyesim për arsyet se pse ai thotë këtë gjë. Dhe aq më tepër për të mësuar nëse mund të mësohet diçka se çfarë do të ndodhi te ditën e njëjtë. Por këto gjatë emisionit tonë. Më parë le të lidhemi tani me studion e lajmeve. Atje është një pjesë tjetër e programit tonë, ai është Erioni. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Si ka qenë fundjava? Gjithçka në rregull apo dhe ti në punë si gjithë gazetarët e tjerë? Jo, isha në diell. Vërtet? Isha në diell. Ai ka shkuar me fundjavë në jug, kështu që ka kaluar bukur. Por le të themi diçka, se po flisim pak më parë, dhe kjo është le të bëjmë atë kritikën tonë neve, ku na jepet rasti. Çfarë ishte që shkonte, për çfarë po flisim bashkë? Çfarë nuk shkonte në jug? Po. Në jug nuk shkonin shumë gjëra mbi të gjitha infrastruktura. Nuk kishe një vend ku të kaloje natën, nuk kishe një restorant ku të haje. Ishte dashur të ndërtoj shtëpinë e tij në jug. Madje me zor gjeje një ambient për të pirë kafen e mëngjesit. Kjo është gjë. E po shumë e thjeshtë, disi me aq sa kam kuptuar unë, përgjigjja në tilla raste është nuk jemi në sezon, jemi jashtë sezonit. Po, këtë përgjigje mora edhe unë teksa shkoja dhe kërkoja një dhomë për të fjetur. Mirë, po kjo nuk është zgjidhje për njerëzit që shkojnë ta vizitojnë aq më tepër, që koha shqyr po mban shumë mirë këto ditë dhe të shumë ishin ata që sikurse unë vizitonin jugun, mirë po teksa përballeshin me këtë situatë, me hotele që rikonstruktoheshin, zgjeroheshin, shtëpi që gjithashtu ishin të mbyllura sepse të zotët e tyre ishin larguar jashtë, apo edhe me njerëz që nuk shërbenin në ambientet e tyre të shërbimit, automatikisht nuk mund të pretendojmë pastaj për një shumë duhet zgjeruar, se duhet shtrirë. Patjetër që duhet zgjeruar. Mirë, e kuptuam që ke kaluar një fundjavë shumë të këndshme, por gjithsesi le të kthehemi paksa tek informacionet që do të na japësh, jam e sigurt që do të jenë me të vërtet interesante duke patur parasysh edhe fundjavën natyrisht. Linja për ty atë. Faleminderit. Zonjë dhe zotëri, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Kreu demokrat Lulzim Basha deklaroi dje se do t'i propozojë grupit parlamentar djegjen e mandateve të deputetëve. Krye opozitari foli për një vendimarrje të detyruar nga populli që sipas tij u bashkua në protestën më të madhe qytetare të 30 viteve të fundit për krijimin e një qeverie tranzitore dhe zhvillimin e zgjedhjeve të lira. Lideri i opozitës falenderoi qytetarët që u përgjigjën ftesës për të dalë në shesh, ndërsa sulmoi edhe një herë kryeministrin Edi Rama dhe policinë e shtetit për reagimin e ashpër ndaj protestuesve, duke hedhur gaz lotësjellës në drejtim të tyre. Ndërkohë partitë aleate thonë se nuk kanë dieni për këtë vendim të Bashës. Policia e Tiranës ndërkohë lëshoi 15 urdhër arreste për protestuesit e dhunshëm. 10 u arrestuan, ndërkohë që 5 po procedojnë në gjendje të lirë. Mes të arrestuarve është edhe Florenc Hoxha, ish kreu i policisë bashkiake të Tiranës, i cili bashkë me 9 persona të tjerë akuzohet për veprat penale, kundërshtimi punonjësve të policisë, goditje për shkak të detyrës, shkatërrimi pronës dhe prishje e qetësisë publike. Dy të tjerë janë Hasan dhe luftëtari Jakupi, babë bi respektivisht 76 dhe 38 vjeç. Kujtim Lita ndërkohë, vjerri i luftëtarit thot për atë dy CNN se dhëndri i tij nuk ndodhe në protest, por thjesht shoqëroi me makinë të atin dhe u largua. Ka shku me makinë, ka shoqëruar dhe ka ndërsuar dhe dhëndrin tim pa qenë fare në protest. Mirë baba ka qenë në protest, po djali si shkoi me fuqiu babën e vet. Çfarë syje? Po do të më fuqiu me fotot më. Baba Kosova festoi dje për vjetorin e 11 të shpalljes së pavarësisë. Hashim Thaçi, Ramush Haradinaj dhe Kadri Veseli ishin në krah të njëri tjetrit pa shkëmbyer shumë fjalë teksa vendosnin lule në shtatoren e Ibrahim Rugovës, monumentin e të zhdukurve në luftë, por gjithashtu edhe varrezat e jasharëve. Në fjalën e rastit në kuvent Haradinaj përsëriti apelin për mos ndryshim të kufive aktual, ndërkohë që krye parlamentari Veseli u ndal tek inatet personale mes partive qeverisëse. Atmosfera ndërkohë ishte elektrizuese në Prishtinë me flamujt e Kosovës dhe Shqipërisë që pushtuan sheshin Nën Tereza dhe qytetarët e shumtë që kishin zbarkuar nga tërë qytetet e vendit për të ndjekur parakalimin e forcave të sigurisë së Kosovës.
Mesazhe urimi erdhën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 11 vjetorin e pavarësisë. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo me anë të një deklarate shpreu mbështetjen e Washingtonit për qeverinë dhe popullin e Kosovës. Kreu i diplomacisë amerikane shton se normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë duhet të vazhdojë. Gjithashtu Pompeo nxit Prishtinën dhe Beogradin që të arrijnë një marrëveshje pajtimi e cila në thelb duhet të ketë njohjen reciproke. Të njëjtin mesazh kishte edhe ambasadori amerikan në Kosovë Filip Kosnet, ndër të tjera Kosnet thotë se nuk ka dyshime që partneriteti mes Prishtinës dhe Washingtonit do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Karikatura shumë ngjyrshe të presidentit amerikan Donald Trump dhe presidentit rus Vladimir Putin bashkë me producentin hollywoodian Harvey Weinstein dhe Charlie Chaplin kanë pushtuar karnavalet e Nicës, të mbajtura në qytetin mesdhetar që prej vitit 1873. Karnavalet organizohen nga 16 shkurti deri më 2 mars, ku tema kryesore është mbreti i kinemas, në nder të 100 vjetorit të studios filmike Victorin, një nga kompanitë më të mëdha të prodhimit të filmave në jug të Francës. Dikur një event që bënte për vete vetëm banorët e qytetit të Nicës, sot karnavalet e saj tërheqin vizitor nga Franca dhe gjithë bota. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Ju kaloj sërish linjën juve. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin e servirur deri në këto momente. Do të rilidhemi me studion e lajmeve Zojan Zotrin në 30 minuta për të marrë informacione të përditësuara në ato moment. Tani do të shkojmë edhe tek Tanja Porja këtu në themi këndin e motit për të marrë më të fundit për sa i përket motit në vend për këtë ditë dhe parashikimin e saj për vazhdimin. Mirë Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt, kjo javë është me informacione shumë pozitive, të paktën deri të premten, moti do të jetë i kthjellët, më në detaj për ditën e sotme. Sot do të vijnë kthjellimet me vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar, më të shpeshta vranësirat do të jenë në pjesën e dytë të ditës në ekstremin verior dhe zonat lindore, megjithatë nuk bëhet fjalë fare për rreshje, për sa i përket temperaturave sot në mëngjes ka patur një rritje të lehtë, duke shënuar nga -2 deri në 3 gradë në zonat malore, ndërkohë nga 4 deri në 8 gradë në zonat e ulta. Edhe me zite sot me sjell një rritje të lehtë, kjo më e ndjeshme në zonat e ultërësirës perëndimore, priti që maksimumi sot të shkojë 15 deri në 17 gradë Celsius. Era sot nuk do të jetë problematike, prandaj kushtet e motit gjatë gjithë ditës së sotme do jenë shumë të favorshme në të gjithë territorin shqiptar. Mirë, shumë faleminderit. Pastër qartë, kështu është kur moti është i kthjellët, edhe që nuk ka shumë edhe nuk të lejon shumë hapësirë për të Shumë mirë, shumë mirë. Mirë, ishte gjithsesi informacioni i dur, pra një ditë e bukur me diell, pak e freskët. Mund ta ndihesh që pranvera është ndoshta mëngjesi kur vim në punë mbas është relativisht i freskët. Po këtë fundjavë kanë filluar të ndihen pak sikur jemi më pranë një stine më të ngrohtë, kështu që është vërtet, shumë e vërtetë. Pak po vjen pranvera, siç thotë edhe kënga. Mirë, tani duhet lidhemi sërish me studion e lajmeve. Atje kemi Kris Martiron i cili na jep informacionet për sa takon të fushës së sportit. Jemi mbas fundjavës ku zakonisht sporti është relativisht i rëndësishëm, por mbase mos i shohim nga regjia është mirë të kaloj paksa tek trafiku si thuan. Po mund të shohim ndërkohë një hartë të kryeqytetit e cila na tregon se si janë situatat e rrugëve në këto momente për sa i përket ngarkesës në to. E nëse mund të shikosh në shumicën e qytetit në këto momente rrugët janë të kalueshme dhe e gjelbërta është ngjyra që mbizotron, e cila do të thotë gjithashtu se rrugët janë të lirshme. Atje ku shikoni portokallin apo të kuqen, atje edhe ngarkesa në qytet është më e lartë, siç mund të shikoni disa. Unë nuk arriti ta dalloj prej këtu se është shumë larg, nëse do i kemi në ekranin. Po, nëse do t'i kishim në ekran do të ishte mirë, po megjithatë gjithsesi kuptohet që është akoma herët, sepse ora është 7:18 minuta. Dhe ja ku e kemi ndërkohë. Pra është ende shpejt për të folur për trafik le të themi të rënduar. Po moment unaza duket shumë e lirë, ke vetëm pak tek 21 dhjetori ndërsa zbret nga rruga e Kabajës drejt tij, bloku Vasilshanto dhe kryqëzimi që ndodhet tek Vasilshanto ka pak portokalli atje dhe ngarkesë, po veç kësaj shumica e rrugëve tjera dhe pak natyrisht tek kur zbret nga kinostudio për poshtë tek spitali në qëse ka pak ngarkesë, po veç këtyre pastaj është shumica e lirshme. Nëse do të shikojmë edhe disa prej pamjeve që vinë nga kryqëzimet e kryeqytetit në këto momente mund të shihni se si është gjendja në to dhe Unaza dhe Don Bosco shikojmë se ka ngarkesë atje, por përveç kësaj pastaj
Edhe rruga e Durrësit pranë doganës shihet se kanë ngarkesë në hyrje të qytetit. Mirë, në fakt ky ishte informacioni i momentit, natyrisht ne me trafikun do t'ju japim një tjetër informacion pak më vonë, mbase për ata që dalin jo tani, por disa minuta më vonë pra duan të jenë të informuar, ne këtë do t'ja u servirim, kështu që përpara se dilin nga shtëpia të dini se ku është ato rrugët e shkurtra apo çfarë të shmangni dhe nga ti dini ko kesh ideja. Në rregull, mirë, lidhemi tani sërish me studion e lajmeve, kemi atje Kristin për të na dhënë informacionet nga fusha e sportit. Krist, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona. Linja për ty atëherë. Atëherë do të shohim në këtë hapësirë të parë sportive të gjitha ndeshjet e fundjavës dhe cilat kanë qenë rezultatet më interesante në kampionatet evropiane të futbollit. Napoli është ndalur në një tjetër barazim pa gola në serinë A, këtë herë ndaj Torinos duke çuar në 13 pikë diferencën nga Juventusi i vendit të parë. Tashmë bardhëzint janë me një dorë tek titulli 8 radhazit teksa gara duket praktikisht e mbyllur. Ndërkohë Inter arriti të sigurojë një fitore të rëndësishme 2-1 ndaj Sampdorias. Zikajt rituruajnë vendin e tretë në renditje, por tregojnë gjithashtu se din të fitojnë edhe pa Mauro Icardin. Disfat e rënd për Realin e Madridit që është mundur në shtëpi 2-1 nga Girona. Ka qenë një fitore me përmbysje në fakt ajo e Gironas teksa Real kaloi pari në avantazh me anë të Casemiros në pjesën e parë. Me këtë humbje, madrilenët zbresin sërish nga vendi i dytë në renditje atje ku është ngjitur Atletico Madrid, ndërsa diferenca ndaj Barcelonës kryesuese shkon në 9 pikë. Spika ndërkohë edhe humbja e thellë 3-0 e Sevillas përballë Villarreal, skuadër e cila këtë sezon lufton për mbijetesë. Në kampionatin gjerman, Bayern Leverkusen mori një fitore të rëndësishme përballë Düsseldorf 2-0 dhe sheh veten tashmë në zonën evropiane në vendin e 5. Takimi tjetër ai mes Eintracht Frankfurt dhe Borussia Mönchengladbach u mbyll me rrjedha të paprekura. Dortmund ndeshet mbrëmjen e sotme ndaj Nurembergut të vendit të fundit, atje ku ka presionin e Bayernit të Munichut, i cili është afruar në vetëm 2 pikë. Ndërkohë në kampionatin francez, Paris Saint-Germain doli me vështirësi të kalojë Saint-Étienne në javën e 25 të kampionatit. Mjafton Mbappé 15 minuta përpara fundit të takimit që parizjenët të korin fitoren e radhës dhe të marshojnë drejt titullit të pashqetësuar. Djegësit e vendit të dytë Lila ngecën në një barazim të bardhë pa gola ndaj Montpellier. Më herët fitoi edhe Marseille me protagonist Mario Balotelin, ndërsa Monaco merr frymë me fitoren 1-0 ndaj Nantes, që e largon përkohësisht nga zona e rënies. Mirë, ishin këto të gjitha informacionet sportive, ne do të rikthehemi vetëm pas pak me lajmet nga vendi. Faleminderit Kristi për informacionet që na dhe, siç edhe ti do të rishikojmë sërish së bashku gjatë emisionit për tjera informacione. Faleminderit. Super. Marrim një ndërprerje shumë të shkurtër në këto momente, kur të kthehemi do të lexojmë disa nga komentet tuaja lidhur me sa keni menduar për sa i përket protestës së të shtunës që u mbajt këtu në Tiranë nga opozita. E gjithashtu do të kemi mbas pak edhe titujt e mediave online që do të lexojmë për ju bashkë me kolegen këtu në studio. Kthehemi mbas pak. Kthehemi. Mirë, rikthehemi edhe një herë këtu në studion e A2CNN. Ne jemi në Dita Jonë, zonën zotrin, ka ardhur koha që të dëgjojmë dhe të lexojmë disa prej titujve kryesor që mediat online kanë në këto momente për t'ju sugjeruar juve, ndërsa bëni gati edhe listën e leximit në celular. Se ku të klikojnë apo jo? Absolutisht. Fillojmë me televizionin ton a2cnn.com. Po, do të fillim me faqen e parë të a2cnn.com, pra aty ku do të gjeni si përherë informacionet më të fundit, por edhe programet e listuara të televizionit ton. Atëherë fillojmë njëherë me faqen ton të parë, ku në qendër të vëmendjes është pikërisht Kosova, 11 vite pavarësi, festime dhe omazhe në të gjithë vendin. Pra ishte kjo dhe ngjarja kryesore e Kosovës që u pasqyrua edhe ishte edhe le të themi dhe i bëri një hon shumë të mirë edhe në Shqipëri dhe nga televizioni ynë, ku ndër të tjera për të qëndruar te kjo temë mund të lexoni Recep Qosja për A2CNN, 11 vite Kosovë e pavarur, por me probleme për demokracinë. Ishte kjo një intervistë që ai i dha pikërisht gazetares Alba Lishani, ndërkohë që Elona Gjylmi pati mundësi të intervistonte edhe zotin Thaçi, ku Firi ai deklaron askush s'ka harta mbi tavolinë. Ndërkohë një tjetër intervistë që vjen nga gazetari Alba Lishani, e cila ishte në Kosovë, spahiu jemi më të pjekur të kemi 2 shtete, është pasuri e madhe. Por për te kësaj teme, ndërkohë mund të lexoni edhe më të fundit që vjen edhe nga fusha e sportit, si për shembull Torino vret kampionatin italian, barazon Napoli 13 nga Juve, portieri me krahun magjik godet përsëri 70 metra hedhje, ndërkohë thirrje e SBA-s për aleatët europian
për aleatët europian të rishni luftëtarët e ISIS nisni gjyshin dhe gjithashtu mund të lexoni sërish nga fusha e sportit e rtushme në Itali, ekipi paraqitet me 7 lojtarë të rinj dhe masakrohet. Këto dhe të tjera ngjarje pra që i takojnë sportit, arenës ndërkombëtare, por natyrisht edhe ngjarje që vijnë nga vendi mund të lexoni në a2cnm.com. Ecim më tej me një tjetër të përditshme. Shumë do të shkojmë tek faqja kryesore e Panoramës për të parë se cilat janë disa prej titujve kryesor në këtë gazetë në këtë moment, faleminderit gazeta shqiptare. Atëherë 50% më shumë raste fruti në botë, OBSH, pra Organizata Botërore e Shëndetit, lëshon alarmin. Gjithashtu rektorët në Komisionin e Medias KONI mbështesin kërkesat e studentëve. Emërohen 2 zëvendës ministra të rinj të arsimit, Jakushjan, dhe gjithashtu hije skandali në koncesionin e laboratorëve. Çfarë fshihet? Pushimet e padrejta nga puna, miliona euro nga buxheti i shtetit është një tjetër titull që zëvend tek gazeta shqiptare në këtë ditë. Mirë, ecim me një tjetër të përditshme për të parë se çfarë ka në faqen e saj online në këtë moment. Atëherë jemi pikërisht tek Panorama, ku në titujt kryesor mund të lexoni fotot u ekzekutuan sot në Vlorë. Këta janë 2 viktimat, Kunati dhe shoku i shënjestrës. Pra dje në qytetin e Vlorës u trondit nga një atentat mafios ku mbetën të vrarë 2 persona dhe u plagos shënjestra Armando Sulemani. Gjithashtu polemikat, ambasadori i Austrisë sqaron në Shqip reagimin ndaj opozitës pas protestës. Sjellje jo e rrallë. Pra ambasadori i Austrisë Johan Sattler ka sqaruar në Shqip mendimin e tij në lidhje me sjelljen e opozitës në protestë pas komenteve të krijuara. Pra të tjera informacione në lidhje me këtë lajm mund t'i lexoni tek Panorama, ndërkohë Manjani i kthehet ambasadorit austriak i befasuar nga panshmëria në thonjza, më thoni sa policu plagosën, pra ish ministri i drejtësisë Sulli Manjani reagoi pas komentit të bërë nga ambasadori i Austrisë. Gjithashtu mund të lexoni më tej konflikti për një shpull vrau kapon e rrugës Bardhyl, rivaliteti grupeve dhe fundi. Pra këto dhe të tjera ngjarje nga kronika mund të lexoni në faqen online të gazetës Panorama. Ndërkohë ne ecim më tej për të parë se çfarë ka në një tjetër të përditshme, do të jemi tek reporter.al. Protestuesit e opozitës përplasen me policinë në shtylli kryesor tek reporter.al. Mira protestues të opozitës pra u përplasen me forcat e rendit përpara kryeministrisë gjatë një proteste që kërkoi dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe zgjedhjet parakohshme parlamentare. Është pasqyrimi që kjo faqe i bën protestës së ditës së shtunë. Gjithashtu atentat në Vlorë, 2 të vrarë dhe 1 i plagosur. Ky ishte lajmi që tronditi dje për qytetin mbretëtar. Sketa e pasurisë deklaruar Dritan Peka, prokuroria e apelit Tiranë, është diçka që mund ta gjeni gjithashtu tek faqet e reporter.al dhe nga rajoni. Kosova kërkon njohjen e Beogradit dhe gjykat krimesh lufte për serbë, ndërsa Mali Zi proteston për dorëheqjen e liderëve të korruptuar. Tarifa kërcënon aleancën më të rëndësishme të Kosovës, është gjithashtu një tjetër lajm, edhe ky në faqet online tek reporter.al. Mirë, vazhdojmë më tej, jemi tek Java News për parë se çfarë ka në qendër të saj, ku lajmi kryesor ambasadori shuplak opozitës. Në Austri lajmi kryesor ishte dhuna e protestës. Pra me sa duket deklarata e ambasadorit austriak është në qendër të vëmendjes së shtypit të sotëm, djegje mandatesh nga PT, Duka, Basha ka edhe 2 rrugë të tjera. Qeveria reagon për mandatet, Basha u nis të djeg qeverinë dhe po djeg opozitën. Çfarë ndodh nëse opozita djeg mandatet e deputetëve? Gjithashtu kryemati hesh për djegjen e mandateve, lufta vazhdon. Protesta na dha një mesazh të qartë. Basha propozon djegjen e mandateve dhe gjithashtu mund të lexoni pak detar. Ministri i jashtëm grek në ver demarkohen zonat ekskluzive në detin Jon. Pra këto janë dhe lajmet kryesore në Java News, ku kuptohet vendi kryesor e zë dhe protesta e opozitës dhe vendimet që priten të merren pra pikërisht në lidhje me të. Pikërisht në lidhje me këtë ne do të kemi sot studio me deputetin Ervin Saliani, i cili do të na tregojë edhe se cila është strategjia e opozitës më tej, nëse do të bien dakord ata si opozitë bashkuar për të marrë këtë rrugë për të djegjes mandateve, nëse kjo është. Shqiptaria.com është e radhës. Shikojmë tani se cilët janë disa prej titujve kryesor në këtë gazetë. Me flamur mbi skelën e hyrjes kryeministrisë lirohet 80 vjeçari që u arrestua. Deri tani 15 protestues në qelim, nëse ai është 80 vjeç dhe ka hyrë nga të skelë, mendoj se duhet liruar dhe futur në një klub sportiv. Por vion saga e hakmarrjes së vllanajve është një tjetër nga shkrimet që do të gjeni tek shqiptaria.com sot në mëngjes. Atentat Çipurit i vrasin Kunatin dhe shokun. Janë pra këto lajme lidhur me sa ndodhi në Vlorë gjatë fundjavës. Gjithashtu Vlorë gjendet një gomone e braktisur në grykderdhjen e Vjosës. Do të themi është edhe vendi nga ku nisen shumë shpesh edhe trafikantët. E vërtet. Grykderdhja e Vjosës. Mirë, ecim më tej me një tjetër të përditshme.
pra online, gjithmonë është typi online që ne u servirim në këtë mëngjes. Jemi te Kohanet. Qytetarët se harrojnë prekazin në përvjetorin e 11 të pavarësisë derojnë familjen Jashari. Gjithashtu mund të lexoni kush e shpalli pavarësinë Krasni që thotë se akti i shpalljes është kur ai e deklaroi votimin në kuvent. Gjithashtu ushtarja e Kosovës tregon si fitoi në Gjermani me palosin e bluzës për 2 sekonda. Mund të lexoni gjithashtu Baktiri përvjetorin tjetër fshatrat shqiptare në Leposavicit i bashkohen në Mitrovice të vetme. Gjithashtu shqiptarët e veriut 11 vjet pas shpalljes së pavarësisë ndihen refugjat në qytetin e tyre. Ahmeti, opozita shqiptare refuzoi dentime për një kandidat shqiptar për president. Gjithashtu qytetarëve u ka mbetur merak për të parë mjetet ushtarake në parakalimin e parë të ushtrisë. Pra kuptohet që në koha.net sot në faqen e saj online vendin kryesor e kanë pikërisht aktivitetet e deklaratat e politikanëve atje për se takon dhe përvjetorit të pavarësisë. Mirë, do shkojmë edhe tek mediat e huaja, për një moment tani kemi përpara nesh edhe CNN.com, kemi dhe CNN.com. Malajzia, shkrimi kryesor atje është mbi ndarjen racore që përkufizon Malajzinë sot në mëngjes. Si shikoni, minoriteti kinez në Malajzi ndihet i nervozuar mbi politikat racore që ndodhen këto ditë në Malajzi, është titulli kryesor. Gjithashtu, Abe i Japonisë nuk ka për të mohuar se ai e ka kandiduar presidenti Trump, pra nominuar atë për çmimin Nobel për paqen. Gjithashtu kemi edhe një rritje në histerinë globale kundër vaksinimit në faqen kryesore të CNN-it, pra merrem me këtë histori. Ka gjithmonë është në rritje kjo ideja se vaksinat shkaktojnë autizëm apo dëme të tjera tek fëmijët dhe një lëvizje për mohimin e tyre, të cilën shumica e mjekëve e ndjekin me alarm sepse është e gabuar sipas tyre. Mirë, shkojmë edhe tek bbc.com sot në mëngjes. Kemi gjithashtu një senator i cili ka thënë se do të eksploroj disa bisedime të cilat do të kishin si përfundim të tyre largimin nga pushteti të zotit Trump. Pra, senator me sa duket demokrat në Shtetet e Bashkuara që po kërkojnë që ta zbresin nga koltuku presidencial zotin Trump. Gjithashtu kemi një gjueti për të kapur piratët e peshkut në faqen e BBC sot mëngjes. Gjithashtu edhe princi saudit zë vend aty pasi ka firmosur një marrëveshje me Pakistanin për $20 miliard amerikan. Këto dhe të tjera ngjarje nga bota natyrisht mund të gjeni tek bbc.co.uk në çdo kohë. Tani është një video shumë e bukur. Kjo është për relaks. Është si fillim jave. Po mendoja është e hënë. Njerëzit zgjohen në mëngjes, java është e gjitha përpara, ke 5 ditë punë minimumi përpara, e sa probleme tjera. Kështu që çfarë do doje të ishte duke bërë në vend se të bëhesh e gati për në punë, mendova kjo do ishte çfarë do doje të ishte. Ja çfarë si e mendojmë ne, si do të ishte një hënë ideale, shikojeni pak. Sa do doja të isha në atë vendin e macës. Kjo është tani për relaks. Mirë. Po ti nuk të na kishe nxjerr tani, kjo do të ishte në fund të emisionit, jo tani. Ne po thonim, është e hënë, mezi zgjohemi, mezi kapim ritmin e javës, ti vëte këtë video kështu tash edhe. Kaq është për efektin se ne jemi në punë këtu. Mirë, zgjohemi. Dakor, këto ishin gjithçka për shtet takon mediave online, pra gjithçka që mund të lexoni dhe ja u servirim dhe kemi mundësinë që ti lexoni, ti klikoni dhe të informoheni. Tani lëm paksa me fotot e ditës, pra ato foto të cilat kanë bërë xhiron e botës apo jo? Janë disa prej imazheve të cilat kanë përkufizuar fundjavën që shkoi, vijnë nga gjithë bota dhe fotoreporterë dhe agjencitë ndryshme fotografike, por janë ato çfarë ja vlen të shihen, kështu që lëm me to.
Mirë, pra ja, këto ishin disa prej imazheve të kryesore që ne pam nga bota në fotot në këtë mëngjes. Kemi këtu në studio bashkë me ne tani Geron Tashin për të folur pak për atë që ne quajmë rubrikën teknologjike çdotëron në Dita Jonë, ajo është hashtag dhe për të ngjerë mirëmëngjes. Sepse isha mezi po prisja të prezantoja edhe temën që do të flasim që ti ke menduar për ta diskutuar sot, është pikërisht ajo që ne e pamë edhe në titullt kryesor që prezantuan për ata si mund të arsimohesh online. Kjo na bëri shumë kurioz sepse nëse në Shqipëri jemi akoma duke folur për gjërat bazike të arsimimit, nga arsye pse dhe studentët u ngritën në protestë, por ja që bota ka ecur shumë më përpara, mendon se si mund të arsimohet online. Çfarë përbën në thelb? A ndjekim më mirë kronikën dhe pastaj flasim? Po. Ndjekim kronikën e Gerit dhe të kuptojmë se për çfarë bëhet fjalë. Sot jemi në fillimet e një transformimi digital të arsimit të lartë dhe profesional me impakt të lartë në kulturën tonë, forcën tonë punëtore dhe përdorimin e teknologjisë. Mësimi nëpërmjet internetit po ndryshon arsimin. Edukimi nuk do të jetë më si më parë. Digitalizimi po sjell demokratizimin e dijes. Mësimdhënia online po krijon një revolucion në botë. Imagjinoni të trajnohemi nga pedagogët më të mirë në botë, si David Malan apo Sebastian Tran, së bashku me miliona studentë nga gjithë bota. Platformat aktuale online si Ellison, EDX, Future Learn, iVersity, Udacity, Universiteti i Harvardit, Universiteti i Stanford dhe shumë të tjerë tashmë kanë miliona studentë nga gjithë bota, të cilët studiojnë dhe diplomohen online. Universitetet që po ofrojnë diplomim online po shtohen dita ditës ndërkohë. Është një ndryshim thelbësor në konceptimin e klasave dhe sallave të leksioneve, por gjithashtu edhe në punët kërkimore, promovimin e universiteteve dhe rekrutimin e studentëve. Arsimimi digital ndryshon edhe mënyrën se si studentët përgatiten për klasën. Sot miliona studentë nga e gjithë bota ndërveprojnë online me profesorët dhe studentë të tjerë për të zgjidhur detyrat e shtëpisë apo diskutuar dijet e përvetësuara. Pra, mësimdhënia dhe leksionet po skicohen për të qenë sa më sociale dhe gjithëpërfshirëse. Universitetet më prestigjioze po digitalizojnë leksionet e tyre për t'i bërë të aksesueshme ato në internet. Mësuesit po përpiqen se si të krijojnë trajnime cilësore online për t'i mbajtur studentët e angazhuar. A do të zvendësojnë klasat online diplomimin tradicional? Ende jo, sepse disa subjekte si shëndetësia apo inxhinieria kërkojnë prezencë fizike nëpër laboratore. Por studentët sot presin që teknologjia digjitale të jetë prezente në universitete. Ja një opsion i mirë për të marrë diplomë, për të diplomuar, po funksionon vërtet Geri? Patjetër. Domethënë, po të shikojmë Silicon Valley që është, le ta themi, qendra e teknologjisë në botë sot dhe e të gjithë startupeve, pra e bizneseve që nisën në teknologji, preferenca atyre janë studentët e Udacity. Që Udacity është një universitet komplet online, i iniciuar nga Google, i krijuar nga Sebastian Thor, një nga pedagogët më të mirë që mendoj unë për machine learning edhe që ka investuar komplet të teknologjinë e makinave që ecin vetë. Dhe është fituesi i DARPAS në 2007 për makinën e cila përshkroi shkretirën e vetme pa patur nevojën e një shoferi dhe automatikisht i mund bëhesh një student i Udacity nga Tirana. Thjesht regjistrohesh aty dhe diplomohesh online, aty ke një komunitet shumë të madh studentësh nga e gjithë bota që të ndihmojnë ty nëse ti ke një pyetje për detyrat që t'i jepen online, shikon videon online, të kërkohen bësh komente mbi këtë video dhe automatikisht në kalimin e kohës, duke parë prezencën tënde, universiteti të skedon edhe testet dhe ti do japësh provimet online dhe diplomohesh. Okej, le të flasim pak për këtë, se koncepti nuk është eksaktësisht i ri. I të pasurit të klasave online, paktën prej 15 vjetëve. Po, në 94, në universitetin e parë, në planet e kronikës kishe universitetin e parë, i cili nuk vjen nga Amerika, vjen nga Katalonia, është Open University. Për të qenë po, diplomohesh online. Pyetja ime është, cilat janë lojtarët kryesorë tani? Cilat janë ofertuesit kryesor të studimeve online? Pra, le të përmendim disa prej vendeve kryesore ku ti mund të studiosh online. Ofertuesit kryesor tashmë janë platformat. Dhe më thënë janë 4 platforma kryesore sot në botë, që e para janë 2 amerikane, që janë EDX-i edhe Ellison për mendimin tim, kurse në Europë kemi iVersity dhe Future Learn. Pra, teoria e këtyre platformave është kështu që fton universitetet nga të ndryshme, nga shtetet ndryshme. Ata kanë ndërtuar, po themi, strukturën teknologjike. Po këta nuk kanë dijen e kanë akoma, po themi Harvardi. Po, por që ka një ndarje të hollë këtu në mes, sepse problemi është që këto platforma po ju ofrojnë edhe profesorëve apo individëve shumë
të aftë në një fushë të caktuar, të cilët ta të ndërtojnë vetë kurset. Dhe ata duan automatikisht, le të themi, ta shkrijnë universitetin në individ të cilët janë të zotët të transferojnë një dije apo një profesion online. Për shembull, një nga këto portale mjaft interesante Skillshare. Për shembull, në Skillshare, nëse doni të merrni një profesion, atëherë juve aplikoni atje dhe është një profesionist në Skillshare i cili dedikohet totalisht juve derisa ju të mësoni profesionin që doni. Okej, dakor, kjo është një mënyrë. Por njerëzit gjithmonë duan gjithashtu edhe prestigjin e një diplome. Duan diçka, pra, sepse kjo është gjë që unë doja të ndanim parë. Studimet online, siç i tregon, ti ka dhe master classes, ne mund të kemi parë në Facebook për shembull, na dalin master classes nga aktorë shumë të njohur, ose master classes në kuzhinë nga kuzhinierë shumë të njohur, pra secili që jep atë zanatin e vet. Po kjo është një mënyrë të marrësh një kurs dhe është një gjë tjetër të marrësh një diplomë. Po, kjo ka një ndarje shumë të madhe në internet që është një problem shumë i madh, i cili është dija le ta themi iluzioni i dijes. Pra është dija për vërtetë dhe iluzioni se kur ti po merr dije. Dhe në këtë zhurmë të iluzionit të dijeve, pra për shembull po të shikoni reklamat për një palë kufje, për shembull ka 4 faqe A4 se sa mirë të bën ty kufja dhe kur dikush lexon parametrat e kufjes sot, shiko tani unë di se ç'bëhet në kufjen. Kjo nuk është dije për vërtetë. Kjo është një dije marketingu le të themi që i shërben ti për një produkt. Kurse dija për vërtetë dhe ky certifikim që presupozohet nga këto platforma është me të vërtetë dije, e të cilën ju mund ta aplikoni në një profesion. Dhe dobishmëria, ti e lidh me dobishmërinë. Po, dhe le ta themi këto platforma shërbejnë edhe si një element kuruz i informacionit i cili transmetohet për tek blerësi i diplomës. Për sa përket diplomimit online, për shembull po të shikojmë strategjinë e Audacity ka shkuar në për kompaninë më të mëdha, për shembull tek Amazon, tek Google, tek Microsoft, tek Apple dhe ka marrë, çfarë do ishte idealja juaj që doni të kërkoni te një punonjës i cili do të fillojë punë ke juve. I ka marrë ato lista dhe ka ndërtuar kurse mbi to. Dhe teoria është tani që Udacity po ndërton atë që quhen micromastera. Pra për shembull AT&T apo Apple ofron një micromaster në Udacity. Se thotë un kam nevojë për të forcë punëtore, mësoni dhe aplikoni këtu. Në fakt Geri, sa janë vërtet le të themi të vlefshme, sa njihen këto pastaj diploma, sepse mund të jenë njerëz skeptik që thonë, ndoshta është tjetër gjë kur ti merr nga një, po siç tha dhe Blendi që je në universitet, merr atë diplomën, e shikon, të kanë ke qenë ballë për ballë me pedagogët kur të kanë pyetur etj dhe je i sigurt që ke marrë një diplomë në dorë. Sa e vlefshme është kjo diplomë që nuk ka të erën e letrës dhe mbase mund të bëj pak edhe mosbesues? Po, për fushat të cilat ofrohet mësimdhënia online janë më të vërteta se sa diplomat për letra. Kurse për fushat të cilat nuk ofrohen online, nuk janë të vërteta dhe zakonisht ato e cilësojnë këtë gjë, por nuk mund bëhet doktor online për momentin. Derisa VR-i të bëj punën e vet dhe le të mësojmë në një ambient virtual. Domethënë që është një tentativë të ardhmës që presupozohet të jetë gati për rreth 10 vjet. Është e kushtueshme? Diploma online jo, sepse kjo ka ulur edhe kostot e arsimimit. Sepse një pedagog tashmë jep mësim për 30 milion veta. Dhe ndërsa në universitetet jashtë kjo gjë po aplikohet kështu, që pedagogu flet në një sallë, ndërkohë që janë 4-5 salla dhe 4 sallat e tjera shikojnë videon e pedagogut që është në sallën tjetër. Dhe kur i bën një pyetje pedagogut, aty janë 2 studentë që marrin shënim pyetje dhe ja dërgojnë sallës qendrore. Sepse janë universitete të mëdha. Po shkoj para kohësh Georgia Tech pati bëri lajm dhe vijon me masterin e tyre në Computer Science, që është gjithashtu një deg shumë e kërkuar dhe Georgia Tech, një nga institutet e mëdha dhe të rëndësishme në Amerikë, e ofron këtë për rreth $38,000 nëse ti do të shkosh fizikisht dhe për rreth $6,000 nëse e merr online, dhe është absolutisht janë të njëjtat leksione me të njëjtët pedagog, korrigjohesh nga të njëjtët pedagog, të bësh me të njëjtët persona, thjesht nuk je fizikisht në Georgia Tech për të marrë të diplomë e cila nuk ka asnjë dallim nga ajo që do të merrje, po të shkoje atje kur të përfundosh. Madje është më e mirë, sepse edhe $32,000 më e lirë, do të thoya që. Sepse mund të japësh replay videos, pedagogët nuk mund të thuash në përsëritje ndonjëherë kur janë. Nëse shkon atje ka përshtypjen të japin një DVD ata me të gjithë videot e pedagogut. Kështu që besoj është më korrekte pjesa online. Janë të aksesueshme këto Geri, për shembull, këto janë realitete që nuk na takojnë ne, apo edhe një shqiptar mund patjetër. Mund të pajiset me një. Unë vetë kam mbaruar 3 kurse online. Vërtet? Domethënë po. Do të përmendja CS15 më të mirë,
që e kam cituar dhe në kronik, nga David Malan, që presupozohet sot nga gjithë IT-t është... Çfarë mësove ti nga CS50? Përkthej pak nga kodifikimi CS50. Okay. CS50 është Computer Science 50. Domethënë është shkencët kompjuterike 50. Domethënë është emri i kursit dhe aty ti mund të ndjekësh leksionet me miliona studentë nga gjithë bota dhe bëhesh pjesë e një forumi shumë. Çfarë eksaktësisht studioni në 50, në këtë 50? Atëherë studiohen teknologjitë aktuale të programimit, studiohet sistemet e operimit, studiohet kompjuteri, pjesët përbërëse të kompjuterit, si këto janë integruar me software-ët, se si këto integrime midis hardware-it dhe software-it ju shërbejnë sot kompanive në botë dhe çfarë kërkohet sot nga kompanitë në botë nga kjo lloj teknologjie. Shumë mirë. Le ta bëjmë pak konkrete të dobishme për njerëzit që na shohin. Le të imagjinojmë që unë jam një djalë apo një vajzë, po themi diku tek 18, 19, 20 vjeç, dhe dua që konkretisht të filloj të studioj online. Dua të marr disa gjëra të cilat do ndihmojnë mua të gjej një punë. Nuk dua të studioj Shakespeare-in, dua të studioj kompjuterin. Ky është vendimi që kam marrë. Ku shkoj? Dëgjova ty tash online. Ku shkoj dhe çfarë bëj që ta filloj këtë rrugtim? Shumë e thjeshtë. Do shkojmë tek edx.org. edx.org. Po, edx.org dhe aty unë eksploroj kurset të cilat ka edx online. Zgjedh computer science. Nëse do dua computer science. Nëse do dua computer science, ka psikologi, ka çdo gjë. Dhe aty regjistrohem dhe kam dy opsione. Ose ta ndjek kursin pa pagesë nga fillimi deri në fund, dhe të jap provimet dhe të ndjek të gjithë kursin që është prej 12 javësh apo më shumë, ose unë paguaj për shembull CS50 ka kushtuar vetëm $150. Okej. Ose paguaj $150 dhe diplomohem direkt nga Stanfordi. Sepse pra nëse paguan merr dhe diplomën, nëse nuk paguan merr dijen, po jo diplomën. Certifikimin, do të tregon dot provë që e ke bërë. Kjo është diferenca. Dhe këtë gjë mund ta bëni edhe ke iversity.org. Mund ta bëni edhe tek Future Learn, që është një platformë angleze e nisur nga. Nisë kanë dëgjuar gjithashtu folim pak për Udemy, pak më herët. Udemy është një platformë nga ato që unë është mendimi personal. Kuptohemi, Udemy është nga ato që fusin edhe shumë dije iluzionare. Domethënë nuk janë aq të saktë saç është edx-i, saç është Future Learn, të cilët i lëvrojnë kurset nga universitete shumë të njohura. Për shembull edx-i merr nga Harvard, nga Stanford, merr nga Georgia University, Berkeley. Kurset janë prandaj. Kurse Udemy është shumë individuale. Unë do të thosha Aulon që kjo për në Shqipëri është edhe më e dobishme, sepse për stadin ku është arsimi në Shqipëri. Patjetër. Kjo është një alternativë e cila vjen si shpëtimtar, po themi ndaj problemeve aktuale. Në fakt është një perceptim i gabuar që po ndodh me shqiptarët për arsimin, sepse neve arsimin gjithmonë e kemi perceptuar si një shtëpi prej guri që nëse ja ndërtojmë të shtëpinë prej gurit do na mbaj të rjetën. Sot arsimi është çadër kampingu, që unë duhet të marr 5 dije sot që të kap një punë për 3-4 vjet dhe industria të ndryshoj dhe mua më duhet të riarsimohem të paktën çdo 5 vjet që të qëndroj në treg. Domethënë dhe ky lloj mundësie e arsimimi vjen vetëm nga kjo situatë. Kjo është që quhet lifelong learning. Lifelong learning. Mua më pëlqen shumë kjo hapësirë e emisioni, sepse jeni ju të dy që flisni, dialogoni, unë jam në mes të dëgjoj. E bëj me dije këtë gjë sepse jam pak, domethënë, nuk jam shumë e informuar në këtë pjesë, më tepër jam kurioze dhe edhe pyetje që të bëj. Besoj që si unë mund të jenë shumë të tjerë. Por që gjithsesi është bukur kjo marrëdhënia juaj në këtë hapësirë më pëlqen shumë. Ne do vendosim këtu. Ne nëse na ndiqni në Facebook, atëherë do vendosim të gjitha linqet, të gjitha ku njerëzit mund të klikojnë dhe të shikojnë të gjitha platformat e përzgjedhura nga ne për studiuar online. Shumë le të themi Geri që ke një faqe të posaçme për këtë në Facebook, për te faqes së televizionit, pra hashtag në Facebook mund gjeni, mund të kontaktoni me Gerin, mund të keni informacione. Imagjinoj se sa eksituse është të dish që pedagogët më të mirë në botë dhe dia e fundit botërore gjendet vetëm një klikim larg nëse di se ku të shkosh për ta shfrytzuar. Kjo do ta shmang do pak korrupsionin në arsim? Kam përshtypjen që këtu është për meritokraci këtu, e merr ose merr. Po patjetër. Po atëherë ja. Geri, faleminderit që ishe me ne sot, shumë mirë. Mirë, pra folëm pak për arsimimin online, zotrin dhe opsionet që ju mund të keni atje. Ne do të lidhemi tani me redaksin e lajmeve, shumë shpejt
do të jemi ta, për të marrë vesh të cilat janë më të fundit që ofrohen. Doja që t'ju kujtoja se kemi bërë një pyetje për ju lidhur me protestën e opozitës ditën e shtunë. Kemi bërë një pyetje që kemi hedhur në faqen tonë në Facebook, duam të dim opinionin tuaj, ndoshta pak minuta më pas do të kemi mundësi të lexojmë disa prej komenteve që na kanë ardhur, dhe jemi kurioz vërtet të dim se çfarë mendoni, por ndërkohë le të kalojmë paksa sërish Fike telefonin kolektiv. Dhe lexoj disa nga komentet e tyre janë në Instagram. Pas kanë ardhur me video, njëkohësisht. Mirë. Ndërkohë jemi me Erion Dushin sërish në lidhje të drejtë për drejtë, pra në studion e lajmeve, linja për ty, Erion. Faleminderit. Në përvjetorin e 11 të pavarësisë së Kosovës, presidenti i vendit Hashim Thaçi shpreh krenar për progresin dhe suksesin e shtetit më të ri në rajon, njohur ndërkombëtarisht nga 116 shtete, por ai ndalet më gjatë tek sfidat e së ardhmes, kur e nditi konsolidimin e mëtejshëm në vend, zhvillimin ekonomik, reforma demokratike, politike, si dhe luftën kundër krimit organizuar. Rëndësinë e duhur ja dha edhe bisedimeve me Serbinë, të cilat beson se do të mbyllen këtë vit me një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Ne nuk kemi asnjë plan konkret dhe asnjë hartë mbi tavolinë për korrigjim kufish, vijoi ai, dhe shtoi një koment për ata që e quajnë tradhtar për këtë çështje. Po individ apo politikan provincial apo shpellar mund të flasim për njerëz që mund binë gjumë herë, do e shpaten me gjithë që quhen tradhtar apo mbram. Rikthehen akmarrjet e vjetra në qytetin bregdetar të Vlorës, ku dje u shënua një atentat me 2 të vrarë dhe 1 të plagosur. Ngjarja ndodhi në zonën e ujit të ftohtë, ku atentatorët qelluan me breshëri Kallashnikovi në drejtim të një automjeti, në cilin udhtonin 3 persona. I vrarë mbeti Aures Trexho, pronari një lokali në lagjen e Çoles, i cili është edhe kunati i shënjestres së atentatit, 42 vjeçarit Armando Sulejmani, njohur ndryshe si Çipuri, që i ka shpëtuar një tjetër atentati 3 vite më parë. I vrarë mbeti gjithashtu edhe Arjan Hasani. Ndërkohë në fshatin Sherris të Vlorës, policia gjeti 3 Kalashnikov si dhe një automjet të djegur, që dyshohet të jetë përdorur nga autorët për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Policia dyshon për larje hesapësh. Shqipëria nuk ka përfituar nga vendosja e tarifave 100% që Kosova ka aplikuar për mallrat që vijnë nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, një vendim politik që mund kishte përfitime të mëdha ekonomike për vendin tonë, por që fatkeqësisht nuk ka ndodhur, pasi sipas të dhënave të zyrës së statistikave të Kosovës, vetëm për muajin dhjetor Shqipëria përfitoi duke rritur eksportet me vetëm 6.5 milion euro. Më e fituara ka qenë Greqia, që ka dyfishuar eksportet duke i rritur me rreth 9.4 milion euro. Pastaj vjen Slovenia, që i shiti Kosovës në dhjetor 8.8 milion euro, më tepër mallra të fituara dhe ka ndalë edhe Turqia, gjithashtu dhe Maqedonia, me një rritje përkatësisht 7.1 dhe 4.8 milion euro secila. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët evropian kanë arritur të mposhtin përfundimisht shtetin islamik. Përpara fjalimit që pritet të mbajë në ditët në vijim për shkatërrimin e ISIS në Siri, presidenti amerikan Donald Trump i kërkon partnerëve europian që të tërheqin në vendet e tyre mbi 800 luftëtarët e ISIS dhe për ta të nisin gjyqin. Ne bëjmë kaq shumë, tha Trump, shpenzojmë kaq shumë. Është koha për të tjerët që të ngrihen dhe të bëjmë punën për të cilën janë të aftë. Ne po tërhiqemi pas fitores 100% kundër kalifatit. Trump u zotua se do të tërheqë trupat ushtarake amerikane nga Siria pas mposhtjes në territorin e shtetit islamik, duke shtuar pikpyetjet mbi fatin e aleatëve kurd të Washingtonit dhe përfshirjes turke në verilindje të Sirisë. Mira protestues të njohur si Jelekët e Verdhë dolën sërish këtë të diel në rrugë për të marshuar në 3 mujorin e protestës së tyre. Ata u nisën në mëngjes nga Arku i Triumfit dhe marshuan në këmbë deri te Kulla Eiffel. Kjo është hera e parë që ata mblidhen në një ditë të diel, pasi çdo herë protestojnë të shtunave. Marshimi i Jelekëve të Verdhë nuk shënoi asnjë incident mes tyre dhe policisë, edhe pse të shtunën policia përdori edhe gaz dotcjellës për të shpërndarë turmën në protestë. Çdo gjë nisi 17 nëntorin e 2018, kur njerëzit dolën në rrugë për të protestuar mbi taksën e karburanteve që u anulua nga qeveria, por tani më ata kërkojnë dorëheqjen e presidentit Macron. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim bashkë. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin ofruar. Do të lexojmë disa nga komentet tuaja lidhur me protestën e opozitës ditën e shtunë, siç ju pyetëm, pra secili ka qenë mendimi juaj mbi këto. Shkruan Vilma, thotë çdo kush ka të drejtë të protestojë, por askush nuk ka të drejtë të shkatrojë. Dikush tjetër thotë na kujtuan sa Mirane është alternativa 2 kur njëshi na ndjell të vjellët. Ndjes për këtë, po është çfarë kanë shkruar. Elvisi shkruan super protest, më paqësorja dhe më e madhja e organizuar nga një opozitë.
Ndërsa Gjenisa ka shkruar si çdo protestë policizuar një turp për të gjithë. Ndërkohë ti lexove mesazhe që kanë ardhur në Instagram, po lexoj disa që kanë ardhur edhe në Facebook, ku Arlindi thotë protesta e opozitës është demokraci përtej së gjithave. Gjithashtu dhe Pajtimi thotë protestë model për qytetarinë dhe mesazhet paqësore, vetëmbajtje, edhe pse ekspertët ushtarak provokuan, thot ai, ndërkohë që është dhe një, le të themi, këndvështrim interesant nga Nkeleda nuk ishte thot kërkesa specifike, si për shembull ulja e taksave, ulja e çmimeve, hapja e vendeve të lira të reja pune, rritja e rrogave minimale e tjerë. Pra ishte një protestë vetëm politike, thot ajo, jo si ajo në Francë ku luftohet për të drejtat dhe lirinë e njerëzit. Pra e shikojnë më tepër si sa ka orientuar politikisht dhe jo ndoshta për të parë interesat le të themi të vërteta të qytetarëve. Megjithatë këtu ta diskutojmë me Ervin Saliani se si do të eci më tej protesta e opozitës, ndërkohë jemi sërish me Tanjën për të mësuar diçka më shumë për se takon edhe kushteve të motit në Europë dhe jo vetëm në Shqipëri, apo jo Tanja? Po, në fakt fillimisht në rajon, por edhe në kontinentin evropian, ashtu si në territorin shqiptar edhe rajoni Ballkanit paraqitet kryesisht i kthjellët, vranësira të lehta dhe kalimtare, por nuk pritet rreshin në rajonin e Ballkanit. Ndërkohë në kontinentin evropian është i qartë edhe në hartat tona sinoptike ku kemi vetëm Ishut Britanik, një pjesë të veriut dhe verilindjes ku do të ketë rreshtje të pakta, vranësira të shpesha por rreshtje të pakta dëbore, ndërkohë Gadishulli Iberik, fillimisht Portugalia dhe më pas më në brendësi të Gadishullit drejt territorit spanjoll do të ketë rreshje mesatare dhe lokalisht intensive, kryesisht shira dhe shumë më pak dëbor vetëm në zonat veriore të Spanjës. Pjesa tjetër e kontinentit evropian, kryesisht qendra dhe pellgu mesdheu, dominon monti i kthjellët, ndërkohë temperaturat në të gjithë kontinentin që nga fundjavë, por edhe për 2-3 ditë në vijim mbeten relativisht të larta në pjesën më të madhe, ndërkohë vetëm veriu dhe verilindja ka temperatura të ulta, madje edhe pse janë të ulta, janë sërish në mbi vlerat tipike të muajit shkurt për këto rajone. Pra, moti i ngrohtë ka përfshirë dhe dominon gjithë kontinentin evropian. Kjo ishte çfarë kishin përgatitur në lidhje me rajonin dhe Europën. Faleminderit Tanja. Ndërkohë, vetëm një fjali për të rikujtuar të gjithë ata që nuk kanë dalë ende nga shtëpia, Shqipëria sot dominohet nga moti i kthjellët dhe temperatura relativisht larta në mesditë. Mirë, në rregull shumë. Kështu që do të Shkrim pak edhe një hartë të trafikut tani në mëngjesin e zotrin për të parë se si është situata, ndërsa ju bëni gati për të dalë për në ditët tuaja, e punët tuaja. Këto janë disa prej imazheve që vijnë nga kryqëzimet e ndryshme të qytetit në këto çaste. Po, i shikojmë. Siç mund të shikoni në to, ka ngarkesa në shumë prej tyre. Po, fillon lëvizja, pra ora është 7:59, po, ndoshta strisha na pengon paksa për të parë dhe qartë edhe pikërisht imazhet që kemi, pra ora po shkon 8, është momenti tani kur fillon dhe lëvizja në kryeqytet, ku fillon rëndohet paksa edhe trafiku, por ndërkohë shikojmë dhe hartën. Shikosh harta është skuqur tani më dhe ke vonesa në disa prej rrugëve kryesore atje, Teodor Keko, pra Unaza e re është me ngarkesë, janë me ngarkesë edhe pjesët e sipërme të Unazës, ato që zbresin rrugët që zbresin nga, po e quajmë pjesa e Malit Dajtit drejt qendrës së qytetit, tek spitali Qesuteja pra Nën Tereza ke një erësim ndjeshëm atje ku bëhet edhe ngjyra më e fortë, pra vishnja atje edhe nga dalsimi në trafik është më i madh, kështu që është një mëngjes, fillim javë tepër ngadaltë në rrugët e kryeqytetit, në këtë hartë pra që ne ju sugjerojmë ju mund të shikoni të bëni një përzgjedhje se ku është më mirë të kalosh. Patjetër, më shpejt. Besoj se janë informacione dobishme. Mirë, në rregull, tani do të kalojmë sërish tek studio e lajmeve, atje do të gjejmë si për herë në këtë moment është Kristi i cili na jep të tjera informacione për sa takon fushës së sportit, mos gaboj do të ngelemi tek zhvillimet në vend, apo jo Kristi? Po, e vërtet do të shohim se çfarë ka ndodhur me futbollin dhe futbollistët shqiptar në fundjavë. Në kampionatin e futbollit, Partizani humbet në Laç dhe nuk përfiton nga hapi falsi Kuksit. Të kuq u thyen nga penalltia e Shtubinës dhe kontestuan për një 11 metësh të padhënë. Partizani kryeson me 46 pikë pas 22 javësh, 7 më tepër se Teutave, 8 më shumë se Kuksi. Ndërkohë fitore befasuesve e krutanëve në fushën e Kamzës në garën për mbijetesë. Sfida u vendos nga një ish Ersi Lymeraj në minutën e 3 shtesë. Kjo humbje ndaj Kastriotit i ka kushtuar stolin trajnerit Ernest Gjoka, që mbyll aventurën e tij tek Kamza pas vetëm 3 muajsh. Vion momenti negativi i Skënderbeut, korçarët humbin 2-0 në fushën e flamurtarit me ndeshjen që u vendos nga golat e Ribaj dhe Mustës, ndërsa Tirana evitoi humbjen me luftëtarin me Maveje në shtesë që barazoi ndeshjen në 1-1.
Kuksi më herët ka larguar gjithashtu zyrtarisht Armando Cungun. Trajneri nuk ishte i pranishëm në stërvitjen e kësaj të diele aty ku përpara skuadrës u paraqit drejtori i menaxhimit Ramadan Dreu. Pas një fjalimi të shkurtër, zyrtari i klubit u largua për të takuar me presidentin Safet Gjici dhe për të përcaktuar modalitetet e emërimit të përkohshëm në stol. Humbja ndaj Teutës në javën e 22 ishte fatale për teknikun shkodran, i cili mbyll përfundimisht edhe aventurën e tij të dytë në radhët e Kuksit. Mirë, u largua nga Anderlekhti, por për të patur më tepër hapësira dhe vendimi ishte i duhuri. Kristal Abazaj debutoi me gol tek Osijek në ligën e parë kroate. Sulmuesi Kuqeziu aktivizua nga stoli në të 57-ën dhe vetëm pas 11 minutash në fush realizoi golin e fitores 1-0 ndaj Istras. Një start ëndrash për talentin kuqezi me Osijekun që konsolidon pozitat në vendin e dytë në elitën e futbollit kroat. Kemi ardhur në fundet e të kësaj hapësire sportive. Super, faleminderit Kris për gjithë informacionin nga bota e sportit, zonja e Zotrinj. Ne do të kemi këtu në studio vetëm pas pak deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani, me cilin do të flasim për vijimin e rezistencës dhe protestës opozitës së shfolur për djegjen mandatesh. Ai është shprehur në Facebook pro kësaj, kështu do e pyesim atë vetëm pas pak. Por do të lëm sërish në shoqërinë atyre fotove të bukura apo jo, të cilat kanë qarkulluar mbrëm gjatë gjithë darkës, gjatë gjithë mbrëmjes, kështu që ne u servirim dhe rikthehemi sërish me Saljanin në studio. Super. Jemi rikthyer edhe një herë në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN. Kësa radhe nuk jemi vetëm këtu në studio, bashkë me ne është edhe deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne dhe dim që është një ditë e ngarkuar kjo e sotmja, shumë shpejt në orën 10 keni edhe mbledhjen e grupit parlamentar apo jo? Po, është mbledhja e grupit, në rend ditës sot është propozimi i bashkës kryetarit të Partisë Demokratike për të propozuar grupit parlamentar lënien e mandateve si të themi reflektim mbas protestës së zhvilluar nga opozita, por edhe si vetmi mjet në fakt i mbetur i opozitës kur ka një parlament i legjitim dhe tashmë të faktuar që është i dalë me vota të blera dhe duke përdorur krimin dhe kur gjitha mjetet politike opozita themi institucionale e ka shtëruar. E fundit ishte ligji për vettingun. Po përpara se të shkojmë tek ky vendim që pritet merret edhe sot në orën 10, çfarë note do t'i vini të protestës ditës së shtunë? Ishte ajo siç e kishit menduar ju që do të shkonte? Në mendimin tim ishte për te pritshmërive, ishte surprizuese. Unë jam marrë shpesh me organizimin e protestave në këto vite të opozitës Partisë Demokratike, por edhe me sa kam parë më përpara, një masivitet aq të madh të qytetarëve të cilët për të thënë vërtetën pati edhe një lloj tensionimi nga ana e policisë shtetit ku në mënyrë të përsëritur doli para protestës duke thënë që do ketë persona me rekorde kriminale, do ketë po flas për përpara, çka tregon që mund të jetë trembur një pjesë e madhe e njerëzve që mund të jenë familjarë apo mund të dilin bashkë me familjen e tyre dhe prapë kishte një masivitet aq të madh sa unë nuk kam parë nga korpusi në sheshin Skënderbej dhe edhe rruga
të themi anash kryeministrisë ishte pothuajse super plot, kështu që në kuptimin e masivitetit ishte e madhe. Ishte vërtet ajo më madhe 30 viteve të fundit? Po tani kjo me madhja në Shqipëri në përgjithësi thuhet shpesh. Ju hyt në këtë protestë me këtë pritshmëri apo jo? Unë them që ishte një protestë shumë e suksesshme, ishte shumë e madhe dhe numrat pasaj ky diskutimi për numrat. Kolegët tanë të adysenën që kanë ndjekur protestën na konfirmuan të paktën që ishte masive, ishte ndoshta ndër më masivet që ata kishin parë. Flas operatorët, shumë që kishin dalë edhe gazetarët tanë. Kështu që e kemi këtë informacion dhe u pa. Por gjithsesi nuk shkoi ashtu siç ishte parashikuar, sepse ne dëgjuam që do të ishin një grup njerëzish që do flisin përfaqësues qytetarëve, artizan, aktor, mbrojtës të teatrit kombëtar, njerëz nga biznesi i vogël, ku diun, cilët nuk arritën dot që të flisnin. Sepse pati një, po themi, ky episod, sulmi ndaj asaj stres, mund të ishte shmangur, mund ndoshta protestat kishte marrë një formë tjetër, me gjithë ata njerëz që ishin mbledhur atje të vinte të kthejnë një përçim mesazhesh në vend se ne e dinim kur pam që po ndodhte ajo që do kishte postime sot nga Jon Velia që thoshte ç'është pëlqen e bukura apo nga socialistë që do të përqeshin, do thonin ta s'din të bëjnë protestë apo ata që bëhen po themi pjesë e mimeve ku diun se çfarë. Kështë shara kemë që se pëlqen e bukura pëse rajnë pëmë këto janë. Ne po flasim këtu për njerëz që vuajnë çdo ditë për t'ia dalë, për të ushqyer familjen e vet apo për të mbajtur veten gjallë. Ne flasim për çfarë u dëmtua aty se edhe ky diskutimi që po çfarë, ai është një institucion publik që edhe në çdo ditë vitit ai është i hapur edhe mund të hynin qytetarët aty te ajo që është salla kode kryeministrisë, është e hapur edhe çfarë do thotë kjo. Ishte planifikuar ky sulm ndaj Po pa diskutim që jo, po kjo gjë e madhe këtu që u prek Virgjeria e Veliajt apo e Ramës, kështu çesh që e dhunuan çau dhunua aty. Aty pati një mllef jo të organizuar nga opozita, një revolt qytetare e cila i kanë kërkuar me ligj, i kanë kërkuar me gjykata, i kanë kërkuar me protesta, nuk i ka dëgjuar njeri, i ka tallur. Dhe ka shkuar përballë, provokuar nga policia e shtetit që hap kordonin në një moment të themi 15 minuta para. Dhe të gjitha këto pasaj skenarje me fjalime bie se pas 20 minuta shuat gaz në cellës. Ishte zëmrim legjitim i njerëzve të diskutim dhe unë nuk besoj çka shqiptar që e mendon që nëse do të kishte një organizim nga opozita dhe një nxitje të deputetëve të opozitës apo të krerëve të opozitës për të shtyrë edhe mëtej, nuk besoj se do ta mbante gazin lot cellës i qeverisë që mos agravonte situata shumë keq. Qytetar në të drejtën e vet, me duar në xhepa, sepse nuk kishin as hunj, as drunj, as molotov me vete, as një gjë të këtij lloji, reaguan në mënyrë që çai bien murit me kokë, thot populli. Nuk ishte, le të themi, nuk ishte më e dhunshme se sa 21 janari, nuk ishte ndonjë sepse nuk ishte as orkestruar, apo jo. Sepse Partia Socialiste e interpreton si të dhunshme etj, është politike, do të bëjnë pjesën e tyre natyrisht, por për hir të vërtetës, edhe protesta e tyre e 21 janarit ishte u dogjën makina në shesh, u dogjën. Kështu që kjo nuk është një gjë që ndodh vetëm nga njëra palë, por nëse më lejon nuk ka krahasim, sepse djegja e makinave është djegja e pronave private që ishin aty rreth rrotull dhe goditja me hunjë dhe me gurë e policisë shtetit, po ta mbani mend kishin me drur të mëdhenj duke goditur policinë e shtetit apo duke djegur makina private rreth e qark piramidës apo në shesh, ndërkohë që nuk kishte një skenar të tillë Partia Demokratike. Kjo ishte në kuptimin me duar në xhep dikush që shpreh revoltën. Unë kam qenë kemi qenë mos e bën dram që prish në kërpudha, e kupton se absolutisht. Nuk ishte atë nivel. Unë nuk mendoj se ndodhi në një gjë tepër e madhe, se u dëmtoi një derë. Nuk është. Edhe një kërpull që në fund ditës nëse flasim për këtë të pëlqen e bukur, nuk është çështje personale, se nuk është këtu Kore e Veriut që i pëlqen Ramës apo Veliajt. Çdo pronë që të jetë publike duhet ndjekë një procedurë ligjore dhe duhet kaloj përmes disa akteve ligjore. Nuk besoj se ka ndonjë akt dhe është e palishme në kuptimin e, me qenë se flasim për publiken, në kuptimin e publike, si vendosja e kërputës apo si vendosja e stres, të themi si stres diskos para kryeministrisë, kështu që nuk ka asnjë lloj akti ligjor se si edhe mund të prekësh qytetarët apo mund të shoqërosh në kuptimin procedural të fjalës. A keni le të themi edhe bashkëpunimin e alatëve tuaj opozitar për djegjen e mandateve, keni marrë edhe aprovimin e tyre apo kishte thjesht nisën me Partisë Demokratike? Këto janë vendimarrje që takojnë të gjitha partive të koalicionit opozitar. Do të djegin mandatet? Por unë mendoj që në orën 10 një Partia Demokratike dhe grupi i saj parlamentar do ta diskutojë. Unë kam qenë
insistus në propozimin tim për të djegur mandatet, kam qenë i vetëm paracakosh, apo dy deputet e ka përmendur përpara dhe ish kryeministri. Që ndihesh pak i vindikuar, po themi në këtë. Kështu që të shohim. Jo, mendoj që nuk do ta ndikoj para për vendimin që do marrë grupi parlamentar njëherë, pastaj përtej se si do. Por ti do të jesh në këtë mbledhje. Ti do të jesh në këtë mbledhje në orën 10 dhe cili është argumenti yt në mbrojtje të këtij vendimi? Që do të çosh atje do të thuash, unë mendoj që duhet i djegim mandatet sepse. Shiko, unë ka prej të themi vitesh tani më që Partia Socialiste apo mazhoranca, nëse mund ta themi, që përfaqëson edhe më shumë apo edhe më pak, mund të jetë edhe një grup që është lindje, e trajton shtetin si pronë vetëm personale, nuk respekton ligj, nuk respekton rregulla, nuk reflekton kur ti i bën opozit apo kur shoqëria apo grupe interesi bëjnë propozim, bën ligje në shkeljet ligjit duke marrë pronën tek teatri, shkel ligjin duke marrë prokurorin e përgjithshëm në mënyrë të paligjshme, ndikon në reformën drejtësi, hyn në zgjedhje, të vjedh zgjedhjet, se i vetmi instrument që mund ta ndryshonte këtë situatë do ishin zgjedhjet. Pra kur ti ke një qeveri përballë që nuk respekton as ligj, as rregulla, as norma, as vetë përmbajtje institucionale, se vetë përmbajtja institucionale në fakt e ruan demokracinë në perëndim. Atëherë ti ke vetëm një rrugë për t'i treguar qytetarëve që këtij parlamenti legjitim që unë po sakrifikoj duke lënë vota se 4 qarqe të paktën janë të faktuara në përgjimet e prokurorisë të krimeve të rënda, që janë bërë për llogarit partnerëve në fakt, por që ka rënë 4 qarqe dhe në këtë kuptim ai parlament është i legjitim dhe ne nuk mund të rrim të themi që mirë, po ne jam vjetur votat po. Më përpara këtë iniciativë? Edhe mundet që kjo është një gjë e pangjarë në fakt në Shqipëri, e pandodhur më parë dhe është një situatë ku pa diskutim e fut në një moment delikat Shqipërinë, jo vetëm opozitën. Për ata që ndoshta nuk e dinë, djegja e mandateve do të thotë që ju si deputet, nëse do të merrni këtë vendim, nuk do të shkoni në parlament, do të rreshni si qeni deputet, do dilni si thua në qytetar të lirë dhe opozitar, aktivist politik, drejt zgjedhjeve të ardhshme apo aktivitetit tuaj, por ju nuk do të keni më punë në kuvendin e Shqipërisë. Edhe në këtë mënyrë e bëni edhe për mazhorancën më të vështirë edhe i humbet si thua kuptimi. Kuvendin në një formë. Pa diskutim, ka kuvendi apo përfaqësimi politik në këtë mënyrë në këtë sistem qeverisjes është për të gjithë zëren apo të gjithë përfaqësimin qytetar, se është përfaqësim dhe ne jemi përfaqësues aty, të shkojë dhe të mbledhet në fakt në institucione, në kuvend për të bërë shumicë një mendim apo një vendim i caktuar. Në momentin që nuk ka më opozitë, se çështja është që nuk ka opozitë në kuvend, do opozita del në rrugë, del në sheshe, del me qytetarët, pa diskutim që është edhe risku pasaj i një konflikti civil, edhe për çfarë? Për pushtetin e Edi Ramës, sepse ne nuk kërkojmë që tiki Rama sot edhe të vim ne, po kërkojmë rregulla loje. Kërkojmë një qeveri gjithëpërfshirëse, pa diskutim që të jenë të gjitha palët të përfshira, të gjitha partitë politike, gjithë spektri politik, mos jetë Rama kryeministër, të përgatiten apo të luftohet paraprakisht, të ketë një mandat qartë për të luftuar krimin, të ketë një mandat të qartë për të bërë reformë zgjedhore dhe për të vendosur në shinë kushtetuese reformën në drejtësi, për të avancuar atë mëtej dhe për të japur rrugë integrimit të Shqipërisë. Ktu i vetmi njeri që rrezikon në gjithë Republikën, që nuk është se rrezikon se për çfarë duhet mbajtur posti me thonjët, se mund të hyj prapë dhe nëse është kaq i bindur se i fiton zgjedhjet, mund të hyj prapë në garë dhe të tentojë të fitojë. Dhe është Rama, kështu që në Shqipëri zgjedhjet më të hershme të parakohshme po kjo nuk është se ka rëndësi nëse krijohet një qeveri tranzitore, pa diskutim që çon drejt zgjedhjeve të parakohshme, po mandati i saj mund të zgjat deri në realizimin e këtyre reformave. Ju keni kërkuar dorëheqjen e Ramës, protestuat me këtë, le të themi, kaos të shtunën, do të ridilni sërish të njëjtën, do të ndiqni dhe mandatet, me sa duket të gjasat janë që Rama mos ta japi dorëheqjen. Si do të veproni ju më tej? Ne prandaj jemi në këtë akt, duke parë që nga ana e qeverisë dhe nga ana e mazhorancës nuk ka reflektim pas çdo proteste, ai del dhe bën themi karagjozen apo bën njeriu i cili do ta kalojë me batuta dhe pa hyrë me seriozitet. Reaguan gjithë mediat ndërkombëtare për protestën, ishte lajm ndërkombëtar dhe pa diskutim edhe keni një plan të qartë se si do të veproni më pas? Pa diskutim, ne jemi në përballje. Në momentin që ne lëmë mandatet, do të thotë që ke një kryeministër i cili është i legjitim, një kryeministër që nuk respekton institucionet dhe trajtohet siç trajtohet çdo diktator tjetër, duke përdorur çdo ka një reagim nga natyra për lajmin, ata kanë marrë vesh pra që po diskutohet tani më djegja e mandateve dhe Rama shpreh që
u nisën që djekin qeverinë, tash do djekin opozitën. Kjo ka qenë çfarë ata kanë. Ja, kjo nuk e djek opozitën, kjo e fuqizon opozitën dhe i jep më shumë legitimitet opozitës në kauzën e saj, sepse kjo është një akt vetë sakrifikimi i opozitës për të arritur një qëllim caktuar, për të thënë që shiko, ne jemi për 1, 2, 3, 15 arsye që kemi thënë deri më sot, e shtëruam mjetet politike me vettingun politik, se ne kërkuam nëpërmjet ligjit që të bëj pastrimi i politikës nga krimi nëpërmjet një ligji të caktuar, nuk ka asnjë akt që mazhoranca e ka pranuar, nuk ka asnjë arsyetim që pranohet nga ana e mazhorancës dhe del dhe nga këto që pra ju sakrifikoni natyrisht statusin tuaj, pagat, të pasurit e një pune, të një zyre, po gjithashtu sakrifikohet dhe jeta parlamentare, jeta në komisionet. Jo, nuk është çështja personale, nuk është çështja se është një sakrificë personale, pse jo? Jo, në kuptimin personal kjo është një hiç sepse nuk bëhet fjalë për 40 njerëz apo 60 njerëz bashkë me gjithë pjesën e partive tjera, të cilët lën një pak. Këtu është diskutimi që Shqipëria riskon të hyjë në një spirale të themi që nuk dihet se si do dalë, në një spirale konflikti i cili mund të përshkallëzojë, se duke qenë se mendimi opozitar nuk është i përfaqësuar dhe nuk shprehet në institucione dhe është jashtë institucioneve pa diskutim që mund të përshkallëzojë në situata të cilat nuk do donin shqiptarët që të përshkallëzonin dhe nuk do donte askush, as socialist, as demokrat, as i pa parti që të shkojë në këtë situatë. Për çfarë në fund ditës e ritheksoj vetëm për karrigën e Edi Ramës. Në fakt, ju e dini që një nga, le të themi, nëse mund të shprehem, frikat që kanë qytetarët sot është se mund të ndodhi një tjetër kompromisi që ndodhi më parë midis Bashës edhe Ramës. Kemi historinë e Çadrës apo do të ripërsëritet ajo? Është një risk që mund të Besoj që një nga sukseset e mëdha të protestës zhvilluar ditën e shtunë është edhe kjo që përvloi si mundësi çdo lloj kompromisi me Edi Ramën. Revolta e qytetarëve s'ka diskutim fare. Nuk është përfaqësuese, nuk ka mundësi, nëse do të vi situata me të shikojmë, do ta shikoni që jo vetëm do jap dorëçen, por nuk ekziston fare sa shikot që t'i japim zë. E ka përvluar si mundësi protesta dhe propozimi i Bashës dje për të arritur për të lënë mandatet, për të propozuar grupit parlamentar lënien e mandateve, tregon që opozita nuk po shkon drejt një kompromisi me Ramën, por po shkon drejt largimit të Edi Ramës përfundimisht nga qeveria. Dhe të njëjtën, do të jeni në kuvend apo do të jeni në protestë? Nuk dua ta paragjykoj vendimin që do të ndodhë në orën 10 të grupit parlamentar, por mendimi im është që ne tani do të jemi me qytetarët. Pra gjithsesi të njëjtë do të ketë një protestë apo jo? Po të njëjtë protestë para parlamentit me shumë mundësi në orën 10. Ora është kanë një skenar të mundshëm se çfarë mund të ndodhë apo edhe këtë radhë do t'ja linë në dorë qytetarëve? Jemi në organizim, por nëse ne shkojmë në aktin e djegjes së mandateve, pa diskutim pasaj që ne jemi dhe do t'ja ulejmë edhe më shumë në zërin e qytetarëve. Sheshje është vetëm një mënyrë reagimi, zgjidhje dhe të themi edhe një lloj përpjekje për të rikthyer legitimitetin që besoj do të dalë me sukses në një parlament i cili është i zatuar tani. Pra është një far kushtëzimi që PD-ja i bën vetvetes në mënyrë që të arrijë atë ku do, sepse e heq mundësinë e bashkëpunimit në kuvend. Shikojmë se si do të zhvillohet gjithçka. Ne do të jemi në pritje. Faleminderit ju. Dhe do të ndjekim me përcjellim gjithçka për ju. Në orën 10 është apo jo dhe mbledhja e grupit parlamentar, kështu që edhe në edicionet e lajmit të CNN do t'ju informojmë se çfarë vendimesh do të merr dhe si do të vijojë më tej protesta e opozitës. Faleminderit që ishte me ne. Ervin Saliani, zotrinj deputet i Partisë Demokratike, ne do të kthehemi shumë shpejt me të tjera, marrim ndërprerje shumë shkurtër tani. Jemi edhe një herë këtu në ekranin e A2 CNN, ky program është Dita Jonë, me ju nga ora 7 deri në orën 8:45 çdo ditë. Ky është momenti tani për të parë disa prej reagimeve që janë të spikatura apo i quaj nga rrjetet sociale. Aq më tepër që kemi patur një fundjavë të ngjeshur me ngjarje, kështu që besoj Erion do të kishte për çfarë të na informosh sot apo jo. Po kemi shumë informacione, por un kam përzgjedhur vetëm disa prej tyre në mënyrë që mos të përsërisim thënjet politike që është përndarë në rrjetet sociale. Do ndalemi fillimisht tek protesta e së shtunës dhe feedbacku që ka pasur ajo, duke pasur parasysh një njësër mediash të huaja, duke përfshirë këtu The Washington Post, Reuters apo
apo njësër mediash të tjera ndërkombëtare kanë folur për protestën e së shtunës, një protestë të cilën ata e cilësuan si përplasje e popullit me policinë apo si mësymje e një populli të zemëruar me kryeministrin që doni të shkatërronin zyrën e tij, duke filluar kështu me skelat që ishin për ta mbrojtur atë apo edhe veprat artistike që ishin vënë në hyrje të saj. Në përgjigje të këtyre argumenteve, është vetë kryeministri i cili nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter shkruan ndër të tjera se politika qore një opozite pa vizion, pa program, pa leadership, nuk i bëri asgjë dot qeverisë, por goditi Shqipërinë në sytë e botës dhe u dha material të tërë atyre që duan sebepe kundër negociatave me Bashkimin Evropian. Duhet themi kështu që kryeministri tani më po e përdor këtë si një efekt dominosi për të treguar popullit që në qoftë se ne në qershor nuk do kemi një përgjigje pozitive për negociatat, jeni edhe ju që keni gisht në të. Se sa do e besojmë ne këtë gjë, kjo mbetet për të parë vetëm në qershor kur të merret një analizë detajuar për sa u përket atyre pikave që duhet plotësoj Shqipëria në lidhje me antarësimin, se besoj që protesta, një drejtë themelore e çdo populli për të thënë zërin e vet në mënyrë revolte apo në çdo lloj forme tjetër do jetë ajo që do ndikojë mbi të ardhmen e vendit. Por ka një koment të cilin vetë Twitter e përzgjedh që duhet ta lexojmë patjetër, ku shkruan, ju lutem lëreni sërish tek Rama, ju lutem regjia sepse duhet lexoj atë komentin. Andi Kondi është personi që shkruan të vit turp. Duke djegur makinat e njerëzve kot së koti. Policët janë rrahur në mënyrë shtazarake, donin të fusin dhe makinë o bord të kryeministrisë. Apo prit, u bëra lëmshtët. Sepse i referohet gjoja protestës së kësaj të shtune, por kujton që ishte analize 21 janarit ku çdo gjë ndodhi. Dhe nuk kanë qenë të paktë zërat, sikurse Andi që shkruajnë dhe flasin për diçka të tillë duke referuar protestës së opozitës së dikurshme që tani më është. Po sepse ka një element të ndjeshëm hipokrizie nga eksponentët socialistë që vënë dukje, po themi, aktet e dhunshme të kësaj proteste të shtunën, kur ata vetë kanë qenë edhe pjesëmarrës në akte edhe më të dhunshme në protestën e 21 janarit, pavarësisht se si përfundoi ajo. Por sikurse e thash, pra, protesta i parashikon të gjitha këto lloj formash dhe askush nuk mund ta cilësojë një protestë nëse ishte e mirë apo e keqe, nëse populli në mënyrën e vet shkon edhe zgjedh të bëjë ato që bën. Në fund të fundit, këto janë lekët tona. Askush prej politikanëve nuk i nxjerr nga xhepi për të restauruar veprat që prishën, ashtu sikurse duhet të përmendim një fakt shumë të rëndësishëm, meqense jemi ende në këtë valën, jo më larg se dje ishte 3 mujori protestave në Francë, duhet kemi parasysh që atje u shkatërruan një sër veprash të mrekullueshme arti, nga ato të cilat e gjithë bota e nderon Francën, duke filluar që nga harku i triumfit dhe çdo gjë që e rrethonte atë dhe askush nuk pati. Do e shkatërroni, patjetër që po, sepse edhe kërpudha ishte e tillë. Do kalojmë tek ministra e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin apo për jahonën që jep kryeministrit më së shumti. Elisa Spiropali shkruan gjithashtu në rrjetin social Twitter që Lulzim Basha tha se do të diqte qeverinë dhe pas ka vendosur të djegë opozitën. Sinqerisht nuk do ta dëshironim kurse degradimin e tyre konstant, por në këto kushte duhet pohuar kjo e keqe, ka një të mirë. Nuk do t'i marrin më rrogat për të ndotur parlamentin me balt e boj. Çdo gjë rrotullohet rreth paras, ministri sapo e tha. Me sa duket nuk e ka për ty për atë. Është kutëri mendja. Është pikërisht ajo që gjuha shkon aty ku vëm thëmbë. Do ecim më tej. Patjetër, kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim e ka shprehur mënyrën e protestës së tij nëpërmjet një foto për të treguar se sa popull është edhe për të vërtetuar kështu kësaj atë që thuhet gjithë këto ditë që ishte protesta më e madhe e 30 viteve të fundit. Në foto duket qartë pjesëmarrja e njerëzve të cilët kanë mbushur jo vetëm bulevardin kryesor, por edhe sheshin përpara piramidës apo pas kryeministrisë, për të treguar kështu që ishte një masë e madhe njerëzish që kishin rrethuar kryeministrinë në një ditë që duhet të themi që kryeministri vet ishte në Vlorë për të bërë një mbledhje me qytetarët e Vlorës dhe jo vetëm për të shpjeguar atyre arritjet e qeverisë. Pa qeveri, pa kryeministër, shkruan Petrit Vasi. Të parë kjo foto do doja të shikoja se nuk më mend se cilat rrugë lejohej apo nuk lejohej që të Kam përshtypjen se kjo nuk lejohej dhe ju mund ta vërtetoni. Sepse fotot janë lehtësisht manipulueshme, me Photoshop mund ta bësh si duash. Ajo çfarë mua më përshtypje është që këtu askush nuk shkel barin, është shkëlqyshëm. Në mënyrë se si ata janë vendosur edhe në lulishtën atje ku i rrin rrotull barit.
Unë nuk jam 100% se kjo foto është origjinale apo është e manipuluar. Pjesëmarrja ne kemi qenë vetë dhe kemi parë aq më tepër pjesëmarrja mbrapa. Pa dashur ta paraqitoj, po unë doja që ta shihni. Megjithatë, natyrisht ishte një protestë për të marrë në konsiderat dhe ishte zëri qytetarëve që foli. Natyrisht ecim më tej. Do ecim më tej, kryetari i opozitës së bashkuar tani më Lulzim Basha nëpërmjet një dalje për mediat ka bërë dije të qartë faktin që do të digjen mandatet. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Monika Kryemadhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që nuk dihet nëse ka pasur lidhje me këtë, duke pasur parasysh një tjetër fakt që aleatët e tjerë të Bashës janë shprehur që nuk janë në dieni të faktit për djegjen e mandateve. Por Monika Kryemadhe shkruan: "Betejë kundër Ramës dhe bandave të krimit vazhdon, nuk ka parë gjë akoma." Le të themi që i shkon kështu për shtat asaj vendimarrjes së opozitës. Dhe përpara këtij statusi referohet asaj që dje ishte edhe lajmi i ditës, ta themi, kishim 11 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, kundër të tjera Monika Kryemadhi bën urimin e saj përkatës, ku shkruan që në këtë ditë të pavarësisë është detyrë të gjithëve në lartësimi figurave dhe luftëtarëve që kontribuan dhe sakrifikuan edhe jetën për realizimin e këtij misioni epokal për Kosovën. Por për sa i takon të gjitha urimeve mbi Kosovën dhe pavarësinë e 11 të saj, 11 vjetorin e pavarësisë së saj, kanë qenë edhe zëra të tjerë që kanë bërë urimet përkatëse, ndër të cilët do të shohim që nuk është vetëm zonja Kryemadhi, por ka qenë edhe vetë Lulzim Basha, i cili para daljes së tij për mediat ku njoftonte djegjen e mandateve, ka bërë urimin përkatës ku shkrua ndër të tjera: "Le të shërbej ky kontribuci amanet i madh për të gjithë ne sot, që me vendosmëri, përkushtim dhe qartësi strategjike të vazhdojmë rrugtimin e përbashkët në mbrojtje të fuqizimit të pavarësisë." Dhe për herë të parë ndoshta në mediat sociale do ju sjell edhe kreun e Bashkisë së Tiranës, i cili është bashkuar këtij urimi. Ne nuk e përmendim shpeshherë pavarësisht se ai poston shumë, por kjo është postimet e tij varen në sajt veprave që bën bashkia për komunitetin. Kur jetoni realitet tjetër Erion Velia në lidhje me ngjarjet e momentit që ndodhen. Po, sepse nuk përfshihet shumë. Apo jo, dhe në postime kemi pasur gjatë gjithë kësaj kohe, kemi pasur gjithmonë këtë debatin e fortë që është zhvilluar qoftë në parlament apo nëpër rrjetet sociale me qeveri dhe opozit, por ai nuk është përfshirë dhe ka vazhduar atë drejtim. Pra, shkojmë tek postimi i Erion Velis që përbën edhe fundin e mediave sociale për sot, ku nëpërmjet disa fotove ai ka shkruar një citat shumë të vogël: "Gëzuar ditëlindje në Kosovë, 11 vite plot me krenari e zhvillim, por më e mira është përpara forca." Natyrisht. Dhe ishte gjithçka. Shumë faleminderit për një raportim të gjerë e të saktë nga media sociale. Erion Dushi këtu me ne zonën sotrin. Mirë, do të shohim tani edhe se cilat janë disa prej lajmeve të fundit sportive. Natyrisht kemi Kristin që për të lidhur në studion e lajmeve, dhe për të kujtuar që më pas do të jemi dhe me Merita Aklen, producenten e A2 CNN, për të parë nga një tjetër këndvështrim, ndoshta për të bërë një analizë të gjithçka që ndodhi me opozitën, çfarë pritet të ndodhi sot, edhe aq më tepër me djegjen e mundshme të mandateve përse takon pra Partisë Demokratike. Por lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi atje Kristin në një tjetër takimi i fundit dhe për të mësuar diçka më shumë, me sa di diçka nga atletika mbase nuk e di sot po përpiqem të gjej se çfarë Kristi do të flas, po gjithsesi. Është e vërtet do të flasim Aulona për shumë sportëshin, në fakt në këtë hapësirë sportive, tek hapësira e preferuar e Blendit, nëse mund të them. Suksesi i Shqipërisë në atletik në kampionatin ballkanik të sallave të mbyllura në Stamboll, kampionja e pistës Luiza Gega është shpallur kampione e Ballkanit. 30 vjeçarja fitoi medaljen e artë në garën e 3000 metrave, me një diferencë të theksuar nga rivalet në pistë. Ky nuk ishte suksesi vetëm i ekipit kuqezi. Izmir Smajlaj fitoi medaljen e argjend në kërcim së gjati. Shkodrani ishte favoriti për titullin kampion, por me provën 7.72 metra u klasifikua vetëm i dyti. Medalje bronzi mori Franco Buraj në garën e 400 metrave me kohën 47 sekonda e 64%. Ai vendosi edhe një rekord të ri kombëtar. Dërsa tani do të flasim për volejboll, vllaznia e meshkujve i ka shkaktuar humbjen e 6 në kampionat Partizani të Yllit Omorit pas fitores 3-0 me Sede. Shkodranët ruajnë vendin e dytë me 2 pikë më shumë se Tirana e vendit të tretë, që pas triumfit në Korçë mundi në derbi edhe skuadrën e Studentit me të njëjtin rezultat 3-0. Fitoret e lehta për Erzenin dhe Skënderbeun që mundën kundërshtarët respektive Elbasanin dhe Teutën pa humbur ase dhe një set, ndërkohë tek femrat ra në sy fitoria e vështirë 3-2 UMB Volej ndaj vllaznisë së Shkodrës. Ndërsa në basketboll fundjava shoqëruar me duele mjaft interesante.
Teuta, fituese e Kupës Mundi 99 me 77 vllaznin në Durrës, në një ndeshje të kontrolluar nga vendasit. Pas fitores ndaj Kamzës, Tirana nuk ja del dot përballë Goga Basket, duke u mundur 71 me 84. Takimi tjetër ai mes Kamzës dhe Partizanit ishte një formalitet për të kuq të cilët shpartalluan skuadrën e periferisë së kryeqytetit në shifrat e thella 94 me 46. Mirë, këto kanë qenë të gjitha zhvillimet sportive dhe për ditën e sot, me linja për ju Blendi dhe Aulona. Faleminderit Krist për të gjitha këto detaje. Okej, po të lexojmë tani disa nga komentet tuaja lidhur me kanë ardhur të tjera ndërkohë? Kam ende disa tjera këtu. Lidhur me protestën e opozitës ditën e djeshme dhe do të shohim edhe se cilat janë më të fundit nga noti me tani. Le të kujtojmë paksa që e patëm paksa të zgjeruar këtë hapësirë për sa takon politikës në emisionin ton, patëm Ervin Saljanin pak më parë, i cili na tregoi disa nga detajet më të fundit për sa takon vetëm protestës, por edhe faktit të një mundësie relativisht konkrete me sa duket të djegjes së mandateve në Partinë Demokratike, duke qenë se në orën 10 pritet edhe mbledhja e grupit parlamentar të PD-s, ku me shumë gjasa do të merret ky vendim, i cili me sa duket do të ketë gjithashtu edhe përkrajen e aleatëve të Partisë Demokratike. Pra do të shikojmë se cilat do të jenë zhvillimet që me sa duket do të jetë një ditë e mbushur me ngjarje politike. Po. Gjendi shkruan prishën diçka e cila do të duhet të ripaguhet nga taksat e shqiptarëve, një deja vu që nuk i shërben askujt. Duhet ishte edhe me dhunshme simbolikisht duhet goditur zyra e kryeministrit, është çfarë shkruan Orionin, ndërsa Sofilda ka shkruar me gjithë problematikat që ka ky vend, do duhej të protestohej më shpesh. Më shpesh, këtu ka shumë të drejtë. Mirë, ndërkohë ne jemi në takimin e fundit me Tanja Porin për të bërë një përmbledhje për sa takon edhe situatës së motit në vend edhe në rajon. Tanja, linja për ty dhe për të mësuar diçka më tepër. Po, shumë shkurtimisht në fakt për të rikujtuar ato çfarë thamë dhe në daljen tonë të parë, moti sot në Shqipëri do të dominohet nga kthjellimet, sigurisht që do të ketë brendësia të lehta dhe kalimtare, më të dukshme brendësia do të jenë në pjesën e dytë të ditës dhe kryesisht në ekstrem verior dhe zonat lindore, nuk priten rreshja sot për as nesër dhe madje deri ditën e premte moti pritet të jetë kryesisht i kthjellët. Temperaturat janë rritur lehtë në orët e mëngjesit të sotëm, një rritje avione lehtë edhe në mesditë. Gjatë ditës së sot me ulta varion është ulur deri në -2 temperatura më e ulët në zonat verilindore, ndërkohë presim që maksimumi sot luhatet nga 14 deri në 16, madje në zonat veçanta edhe 17 gradë Celsius. Fakt dominon moti i kthjellët, kjo është e rëndësishme jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajonin e Ballkanit për ditën e sotme, por edhe për 2-3 ditë në vijim. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për motin Dita Jonë, bashkë do shihemi në edicionet informative. Faleminderit Tanja. E saktë si gjithmonë. Shumë mirë. Do të marrim një ndërprerje shumë të shkurtër, vetëm 1 minutë, do të kemi në anën tjetër të kësaj ndërprerje. Këtu me ne Merita Haklen, ajo është njëra ndër producentët e Aty CNN. Do të flasim për çfarë kjo javë do të sjellë në politikë mbas asaj që ndodhi të shtunë. Rikthehemi. Jemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në Aty CNN në Dita Jonë, apo jo jemi në pjesën e fundit të emisionit ton, ku si për herë si çdo të hënë e rezervojmë për të bërë një, nëse mund të quhet, është megjithëse politikën tonë është pak e vështirë të bësh parashikime, thënë vërtetën, sepse duket që gjërat po ecin dhe po evolojnë. Kemi Merita Haklen sot në studio, producenten ton. Mirëmëngjes e dashur, ti ke ndjekur nga afër gjithçka që ndodhi ditën e shtunë, apo jo? Ne e pyetëm pak më parë edhe Saljanin, i cili na tha kur e pyeta se si duhet ta vlerësonte këtë si protesta, ai tha që ishte një protestë shumë e suksesshme, gjithçka brenda pritshmërive të tyre, një protestë shumë e madhe tepër masive. Ti si shikon këndvështrimin tënd? Në fakt, po të krahasoj me protestat e vitit të kaluar që ka mbajtur Partia Demokratike, ajo 27 janarit, dhe protesta e majit të vitit të shkuar, pjesëmarrja ishte shumë më masive në protestën e së shtunës. Pati diferencën për plasjen, tentimin për të futur në kryeministri dhe kundërpërgjigjen nga brenda me anë të gazit lotësjellës nga forcat. Organizimi ishte shumë i mirë nga ana e forcave të rendit, pra kishin parashikuar çdo veprim të mundshëm, ndoshta edhe nga njoftimet e Partisë Demokratike në polici që do të kishte një rrethim dhe një qendres, atëherë tentimi për të hyrë në kryeministri, sigurisht eksperjenca vit pas viti dhe protest pas proteste i ka trajnuar si protestuesit, por edhe forcat e rendit për të parashikuar dhe për të ndërtuar strategji për kundërpërgjigje, dhe protesta ishte masive, qytetarët kishin zemrim. Unë në një protestë
të tillë, le të themi, po pa kaluar në ekstremet e dhunës, ka qenë e nëntorit të vitit 2014, ka qenë pikërisht koha kur zoti Rama mori aksionin për energjinë elektrike, dhe kishte një pakënaqësi dhe zemërim ku njerëzit të kapnin në bulevard, pse nuk na merrni dhe neve. Kurse në protestat e tjera ka tani një pakënaqësi tek njerëzit, i mund ta dëgjosh në biseda me për ditë, unë dëgjoj nga njerëz thjesht për ditë, njerëzit janë ka një depresion ekonomik, një pasivitet dhe dëshpërim në këtë sens. Dhe kjo reflektuan në protest. Mendon ndodhi më e mira apo do të kishte më mirë ai versioni i parë, po themi me ato fjalimet, edhe ky masivitet shfrytëzohej në një formë tjetër. Sepse Sajani i tha që ishte zemrim i justifikuar i njerëzve që donin të hynin brenda në atë. Duke qenë një protestë që vjen pas një viti, le të themi, protestash të tjera gjatë vitit që shkoi, që nga protesta e qytetarëve të Kukësit, apo protesta e banorëve të Astirit, apo protesta e studentëve, dhe duke si edhe një akumulim i njerëzve, dhe ndërkohë që kryetari i opozitës për gjatë të gjithë vitit që shkoi kanë kërkuar largimin atëherë të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj për shkak edhe të publikimit të vendimit për vllain e tij dënimit në Itali si trafikant të ndërkombëtar droge, kërkesat për largimin e kryeministrit, duke qenë se asnjë zgjidhje tjetër politike, argumentoi kështu zoti Basha, dhe zemrim në popull ka, atëherë kjo është lexuar edhe si një frym që po krijohet, por cila do të ishte kësaj herë strategjia e liderit demokrat. Pasi e kemi parë disa herë që kanë ardhur në protestë, kanë mbajtur ato fjalimet, por shumë prej pjesëmarrësve të ardhur në shesh kanë thënë për kaq na sollet këtu, do të thënë dilema ka qenë gjithmonë në opozitë, në Partinë Demokratike, se deri ku mund të shkohet. Kësaj here u zgjodh kjo alternativë që ne nuk kemi fjalime politike, qytetarët e kanë dorë, por në momentin që qytetarët tentuan, nuk pati rezistencë nga ana e forcave të policisë, ka pasur edhe një urdhër, siç raportuan dhe reporterët tanë të policisë, që të mos konfrontohen me protestuesit, atëherë ndodhi edhe ajo që ndodhi. Ndërkohë që shkojmë pikërisht në momente nga protesta e të shtunës, mendon vërtet që këto nuk ishin përllogaritur nga Partia Demokratike, ishte thjesht një zemrim i qytetarëve i cili doli jashtë kontrollit? Ata u shprehën që është një hapje e kordonit, e cila shkaktoi pikërisht nuk pati, policët ishin aty, por nuk pati ato konfrontimin që ndodh zakonisht të shtynin. Pse na lat? Ka kontradikt, secila palë ka argumentin e vet. Nëse forcat e rendit dhe policia ne i urdhëruam që mos i prekni qytetarët, nuk do të konfrontoni me ta, dhe kjo mund të... Sepse masat ndërkohë ishin marrë nga brenda. Kushdo që të afrohej nga brenda kryeministrisë, sigurisht strategjia ishte. Ndërkohë që sigurisht turma është turmë, dhe në rast se lideri politik nuk vepron, nuk aktivizohet, ne pam çfarë ndodhi me 21 janar 2011, kur nuk pati përfaqësues politik në shesh, dhe zemrimi i turmës është më shumë. Nëse do të vendosnin ta kontrollonin, të mbajnë fjalime politike, mund të merrte natyrë tjetër. Po mendoja çfarë do të kishte ndodhur nëse policia do të kishte reaguar vërtet. Do të ishte konfrontuar, pra nuk ishte ndodhur ajo që ata ne kemi pasur raste të tjera që kanë pasur konfrontim dhe ka pasur reagime nga struktura të Partisë Demokratike që të tërheqin protestuesit, mos u konfrontoni. Është gjithçka e ndërtuar. Kësaj herë u tha fatin në dorë e kanë qytetarët. Nuk ka pasur asnjë thirrje deri në ditën e protestës që protesta do jetë paqësore, merrini fëmijët tuaj me vete, do jetë manifestim, mungoi kjo thirrje. Si kundër, u tha që ne do të garantojmë sigurinë e protestuesve. Këto kanë qenë qasjet në... Ishte me diçka që ndoshta me që po fokusohemi atje. Paktën që unë po lexoja. Vleta e gjithë këtyre njerëzve, dhe shumë prej tyre kishin natyrisht në mënyrë paqësore, donin vetëm të ishin atje për të përfaqësuar, po themi pak kënaqësinë e vet. Por nëse ti ke gaz do të sjellës në ajër, e cila ndjej deri këtu ku jemi ne, që është qindra metra larg, po themi, turma detyroi të parhapej disa herë madje për shkak të kësaj dhe të mbyllej sërish. Çka edhe si thua mori nga energjia e saj, dhe se normalisht i do që njerëzit të qëndrojnë bashkë. Kjo si thua e pagu një farë mënyrë. Sigurisht, dhe unë besoj se Partia Demokratike ishte përgatitur për një protestë më të gjatë, të paktën në orë, se sa ora 16 e masditës, por turma filloi ajo ora 15 deri me 16,
njerëzit filluan të largoheshin. Ata që rinin aty kishin edhe problemet e tyre. Pati disa me probleme shëndetësore dhe shërbeu, gjitha i gaz lotësjellës që u hodh të paktën në 3 momente kryesore, shërbeu që të ulte edhe ritmin dhe të linte, të çonte Lulzim Bashën atë deklaratë për shkallën e protest. Kishte efekt jo vetëm tek ata që fizikisht po sulmonin godinën, por edhe tek njerëz që ndodheshin 50 metra apo 100 metra më tutje. Te intën natyrisht kemi protestën e paralajmëruar të opozitës, ndërkohë kemi dhe parlamentin nga ana tjetër. Si e parashikon, çfarë mund të ndodhë? Me sa duket pastaj djegja e mandateve edhe ajo besoj do të ketë atë jehonën e saj. Lëvizja për propozimin e djegjes së mandateve, për cilin grupi parlamentar i Partisë Demokratike merr vendim ditën e sotme dhe besoj do të votohet pro, se është një propozim i liderit, do të mblidhet sigurisht grupi parlamentar dhe më tej forumet më të larta të Partisë Demokratike për një vendim të tillë. U mor pikërisht para protestës të së njëjtës për të dhënë një mesazh qytetarëve që keni kërkuar që të digjen mandatet, ka pasur hezitime të jashtëzakonshme në nivelet drejtuese të Partisë Demokratike se sa efektive do ta bënte opozitën, fakt mungesa në parlament, mungesa edhe në institucione, sepse nëse djeg mandatet, supozohet që bëjmë një qeveri tranzitore, po kush e voton qeverinë tranzitore pa kryeministrin Rama? Ku je në komisionet të zgjedhore, sepse ti ke dalë. Ata thonë nuk na dëgjojnë gjithsesi në këto komisione, nuk na marrin parasysh. Kështu që pse të shërbejmë si fasan? Sigurisht që kjo nuk është një lëvizje shumë drastike dhe radikale për opozitën. Sigurisht që fakt nëse do realizohet e gjitha që opozita del, edhe kryeministri Rama do ta ketë të vështirë të funksionojë si jashtë sistemit. Del çdo gjë jashtë sistemit dhe është e paprecedent të ketë ndodhur. Besoj se grupi parlamentar do ta votojë. Ajo çfarë ndodh tani është që nëse ti u thua qytetarëve, mos sa ti djegim ja i dogjëm, por procedura teknike që parashikon kushtetuta, rregullorja e kuvendit, kodi zgjedhor për djegjen e mandateve, zëvendësimin me listat, spostimi i listave dhe çon madje spostimi i listave, ezaurimi nga Partia Demokratike, aleatët, çon deri tek mundësia që Partia Socialiste të marrë këto vende në parlament, mund të shkojë një periudhë shumë e gjatë edhe nga ana procedurale. Ndoshta do të shkohet drejt, nëse precipitohet edhe kryeministri Rama, tenton një mundësi zgjidhje, ndoshta Partia Demokratike po tenton fundin, ekstremin për të arritur deri te kjo. Në rregull, do të shikojmë, duke që do të jetë një javë e ngjeshur me zhvillime politike. Faleminderit që ishte me ne. Faleminderit. Hakle zotrin producenten A2 CNN. Mirë, jemi në fund të emisionit, ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju. Natyrisht që pat në vëmendjen kryesore ishin ngjarjet politike, zhvillimet në opozitë dhe kuptohet duke qëndruar në ekranin A2 CNN do të jeni gjithmonë të informuar me gjithçka që pritet të ndodh, sidomos kemi mbledhjen në orën 10 të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, që çfarë do të thuhet, çfarë vendimesh do të merren, natyrisht këto dhe të tjera në A2 CNN. Kthehemi nesër. Mirupafshim të mbar.